sepse do të kulmoj me derbin e kryeqytetit Partizani Tirana, por nga ana tjetër edhe sot do të luajnë dy sfida mjaft interesante. Luajnë në të njëjtën orë, në orën 13, Bylis Erzeni dhe Egnatia Kastrioti. Për këto dhe shumë të tjera do të diskutojmë sot me Ledio Panon dhe Andi Lilën. Ju përshëndes të dyve. Përshëndetje. Andi, një koment shkurtër çfarë presim sot nga këto dy sfida? Tre pikshi është i nevojshëm për çdo skuadër në këtë moment. Pa diskutim, kanë ngelur vetëm 13 ndeshje nga përfundimi i kampionatit të vitit 2021-2022-2023 dhe pa diskutim është momenti që skuadrat kërkojnë pikët me ngulm. Është java e derbit dhe është një javë speciale sepse vëmendja është aty, por pa harruar dhe ndeshjet e tjera që janë shumë interesante sepse nëse në këtë fazë merr pikë është shumë e rëndësishme të ngjitesh tabelën klasifikimit duke parë dhe ngushticën aq shumë skuadrave që janë me pikë. Por nga ana tjetër një humbje të çon poshtë dhe do të ishte problematike. Pra, skuadrat është momenti që duhet të tregojnë cinike dhe të marrin pikët. Ledio, unë e thash një javë që do mbyllet me plot emocione, me qershin mbitor të derbin e kryeqytetit. Pa diskutim që derbi ka emocione gjithmonë, besoj se është ndeshja kryesore e kampionatit, por që edhe ndeshjet e tjera besoj si dy ndeshjet e sotme, por edhe dy ndeshjet e nesërme të Drekës përpara derbit sigurisht që kanë rëndësinë e tyre. Çdo ndeshje pra, çdo ndeshje ka rëndësinë vet. E kuptoj. Mirë, sot në Tibo Gol do të kemi edhe një të ftuar mjaft special, ish futbollistin e Partizanit, tashmë lojtar i Metz në ligën e dytë franceze, Giuliano Skukat. Përshëndesim nga Tibo Gol. Përshëndetje. Mirë, së kam prit vetëm 2 minuta, sepse do të përshëndes edhe kolegët, Gentiana Linanin i cili ndodhet në Bash, dhe Kevi Sula i cili ndodhet në Rogozhin. Dalim i fillimisht te Genti, na tregon pak ai se si pritet sfida mes Bylisit dhe Erzenit në javën e 24. Po, përshëndetje Kevisa, përshëndetje të ftuarve në studio dhe Skukës që ndodhet në Francë, i cili ka kujtime të bukura fak nga kjo fushë, por jo vetëm edhe nga kundështari i Bylisit, ka arritur të realizojë 3 gola në këtë kampionat. Megjithatë, të fokusohemi tek ndeshja e sotme që është shumë e rëndësishme në fakt për të dyja skuadrat. Pas një muaji shkurt që nuk ka qenë as pak pozitiv si për Erzenin ashtu edhe për Bylisin, ku kanë arritur të grumbullojnë vetëm 3 pikë në 4 ndeshje të luajtura, do të kërkojnë patjetër të rikthehen tek fitoria. Erzeni që ka arritur të marrë 3 barazime gjatë kësaj kohe në muajin shkurt, ndërsa Bylisi ka arritur të marrë vetëm 1 fitore në 4 ndeshje, që do thotë kanë arritur të grumbullojnë të dyja nga 3 pikë. Është një sfidë ku do të kërkojnë patjetër që të marrin pikët për të arritur ato objektiva që kanë vendosur skuadrat në fillim sezonit, por edhe me kalimin e javëve hap pas hapi duke parë ecurinë edhe mënyrën se si ka rrjedhur ky kampionat, që është shumë i vështirë sepse sot mund ta shohësh veten në vendin e 5, nesër mund ta shohësh veten në vendin e 8 dhe të 9 duke luftuar për mbijetesën. Ka mungesa të rëndësishme nga ana e të dyja skuadrave për shkak kartonëve, për shkak të dëmtimeve, megjithatë të dy trajnerët kanë zgjedhur lojtarët më të mirë me të cilët do ta luajnë këtë ndeshje për të arritur tek triumfi. Erzeni që pret zhbllokimin e sulmuesit Patrick Nonato, i cili nuk shënon prej 4 ndeshjesh, ka arritur të realizojë golin e fundit në fundin e muajit janar, në atë fitore që Erzeni ka arritur kundër Vllaznisë, pastaj ka pasur të vështirë në fakt që të gjejë rrugën e rjetës dhe për këtë arsye ndoshta edhe skuadra shijaka se nuk ka arritur dot që të marr fitoret. Kështu që vëmendja e gjithë është tek ai, është tek skuadra, tek formacioni që do të zbresë trajneri Kaplani, por nga ana tjetër edhe Bylisi kërkon të shfrytëzoj faktorin fush për të marr një fitore shumë të rëndësishme. Ok, Genti, falenderit dhe nga Dushmuqa shkojmë në Egnatia Arena. Kevi Sula na tregon pak dhe na fut në brendësi të sfidës mes Rogozhinasve dhe Kastriotit. Përshëndetje studio, këtu në Egnatia Arena bëhemi gati për një ndeshje shumë të rivalizuar mes Egnatias dhe Kastriotit. Temperatura 13 gradë, terreni në shon kushte shumë optimale, fryn shumë pak erë dhe nuk ka gjasa për shi në këtë ndeshje. Kështu që kushtet janë shumë të mira. Egnatia dhe Kastrioti vinë të dyja nga një fitore në javën e kaluar. Egnatia është sigurisht në kushte shumë komode dhe këtë komoditet, siç e dimi, ja kanë dhënë ndeshjet në transfer, ku ka marrë shumë pikë dhe ka një ngërç në shtëpi të shohim sot përballë një Kastrioti që i ka aq shumë jetike 3 pikët në fundin e tabelës, mundi Vllaznin, një surprizë e madhe javës kaluar dhe sigurisht sot
imi kurios gjithë për të parë ato ketë vazhdimësi skuadra e Kastriotit. Sa i takon gjendjes së futbollistëve, dy mungesa të rëndësishme tek Egnati, Atanda dhe Paulaskas kanë plotësuar numrin e kartonave, gjithashtu edhe Kastrioti mungon kapiteni Karakaçi, edhe ai për plotësimin e numrave të kartonave, por rikthehet Donasani, mungon një mesfoshor, rikthehet një tjetër. Në fazën e parë 0-0 mbylli këtu, ndërsa në Kamës ishte një ndeshje spektakolare me shumë përbysje 2-3. Kjo sfidë e sotme do të nisë me një minutë heshtje në ndërim të viktimave të tragjedisë së pak ditëve më parë në Larisa, në përplasjen e dy trenave. Në lidhjen e dytë do t'ju njohë dhe me formacionet zyrtare. Okay, Kevi, faleminderit, do t'jemi pak më vonë bashk dhe shkojmë tashmë te Giuliano Skuka, i cili po na pret dhe me siguri i ka dëgjuar edhe të gjitha raportimet. Giulio, gjuam edhe Gentin që tha ke kujtime, nga fusha e Bylisit. Kur i dëgjon këto raportime në largësi, çfarë kujtime të vijnë? Çfarë mendon në këto momente? Them drejtën, di mall, shumë mall. Ai shumë ka marr malli, ja? Ka marr, më kam drejtën. Po si po ndihesh aty në Francë? Besoj ja ambientuar shpejt, se ti ke thënë u riktheva përsëri e ke quajtur shtëpinë tënde të dytë. Po, është e vërtet, jam ambientuar shumë shpejt. Plus që pak a shumë njerëzit, si ta them, i njifja, gjithë gati. Po në fushën... Ata dhe gjua ma bënë më të letë. Po në fushën e Blerë t'i ambientuar sa do pak se ne po presim golin nga Skuka. Në fushën t'i jam ambientu, po duhet që t'ambienton pak më shumë. E kishe menduar Skuka që në debutimin tënë nuk do shënoje, po pikërish do nëzirje një portier me karton të kush, pra portierin kundër shtarë të kishte shkuar në njërë mëndje që do ndodhe pikërish të kështu debutimi jëtë? Kisha mendu që do shënoja, për fati si shte me mu, për prapë, ka thonë një kuqë nuk e se nga bëmë një punë, kushe di shumë, më mirë do ishtin tre pike. Partizanin e ke ndjekur Skuka, besoj, apo jo? Normal, gati, jo gati, për të këmë ndeshin që kanë... Duket qartë dhe ndjetë mungesa jote, a? Është, si ta them, kur isha unë ishte kriju lëja në vartit time, kurto? Tani që kam ikë, besoj që është një bërshlëk. Por, po e kam djekë ndeshjet e fundit, dhe shkur mund shpirë kam bë mirë. Dhe po vazhdojnë akoma duke uritë. E kuptoj. Kemi dhe Andi Lilën këtu, nuk e di, mban mend kur Andi të ka dhënë një këshill, e ke marrë me vete që të ka thënë Giulio puno fort, mos u bë mendje madhe që ndro me këmbë në tokë. Është e vërtet, kam folur dhe privat me Andin dhe vazhdon të ma thotë këtë fjalë edhe pse ka thënë shumë këshilla, por kjo është një këshill që duhet me zbatuar. Andi? Përshëndetje Skuka. Gjithashtu edhe drejt për drejt të uroj shumë sukses tek skuadra e re, pa diskutim që unë jam i bindur që nuk është stacioni jo përfundimtar, por është vetëm një stacion kalimtar që ti mund të bësh hapa akoma më të mëdhenj, sepse i ke gjitha mundësit, por gjatë kësaj periude jeni aktivizuar vetëm 23-24 minuta në 6 ndeshje, pra jo aq shumë sa ne pristim, por nga ana tjetër, përderisa trajneri të aktivizon në çdo ndeshje, do të thotë që po të përgatit për vitin e ardhshëm dhe për sezonet në vazhdim, që do të jesh, mendoj, se si e shikoj nga jashtë, sepse edhe skema taktike që trajneri përdor është një 4-1-4-1, pra është vetëm një sulmues qëndror, si që jeni ju, por në këto moment është sulmues i Gjergjan, që është pozicionin ku ju luani, pra ka shënuar 14 gole, por mendoj që viti i ri, vera, transfertat, po të përgatisim për sezonin e ri. Një pytje të thjesht kisha, normalisht, kur mendon ti vetë që mund t'jesh gati 100% që të bësh lider të skuadra e Mecit, si që ishe lider të skuadra e Partizane? Je falenderit, qumë, është e vërtet, po të e se gjithë e dim sa e vështirë është tikim, pikë është një anarë, kur ekipët janë gjithat
bëra, kupton. Por kur unë mund djem, me thonë drejtën është e vërtet që nuk kemi, nuk jam 100%, unë e ndjej. Duhet shumë akoma shumë punë, por besoj që shumë shpejt. Nëse vazhdojnë puna që kam një, shumë shpejt. Ledja? Pa diskutim që neve që jemi pjesë e Partizanit, sigurisht që nuk na erdhi mirë që Skuka u largua nga ekipi. Megjithatë, ishte diçka pozitive për të dhe ne të gjithë i urojmë vetëm suksese. Por që ajo që doja ta pyesja unë Skukën, me qenë se ka qenë deri në janar, ka qenë pjesëtari i atij ekipi ku deri tote bëri mirë dhe ishte në vend të parë, tani ka ato oscilacionet. Ka oscilacionet e veta në rezultate dhe në loja aq më tepër. Çfarë mund të ndodhi në ekip mbas sikjes tënde? Sepse dihet që ju ishit një pikë forte e sulmit, ashtu si edhe Bitri në mbrojtje. Po ndryshe, domethënë edhe pas largimit tuaj, si është gjendja e lojtarëve brenda apo si e ke prit? Jo, si vlon gjendja aty, sepse kemi parë që Partizani ka oscilacione në lojë, po jo vetëm në rezultate. Kështu që a ka diçka që ndikon aty? Ti si e ke parë, domethënë, duke qenë pjesëtari dhe tani duke qenë i larg? Unë them drejtën me ka kam pa që nuk është e di shumë që ti analizoj është thellë sa ju, po unë mendoj që me lojën që bën Partizani ati ekip nuk e bën Shqipëri dhe e kemi pa shumë mirë, por mu që më ka bërë për shtypi është bethe që finalizimi mungon. Nëse do kishte me vërtet një, si ta them, se nëse e them këshu, kam frikë se letarë tjerë e marrin keqë, po të ketë me vërtet i nëndës që kur është topin 16 metrë, është gol i sigurt. Sigurisht se kjo që thua është e mirë, që çdo ekip do donte ta kishte një nënç të tillë. Megjithatë, unë them mënyra e të luajturit të lojtarëve apo se si ato janë me njëri tjetrin, se si sillen ata me njëri tjetrin në stërvitje, sepse ti i ke pasur në stërvitje, i ke shok, unë besoj që flet me ata. Si besoj gjendja me stafin, me lojtarët e tjerë, si është gjendja, është pozitive apo ka probleme? Unë me thëmë drejtën, kur kam qenon, çdo gjë shkon të mirë, kemi pas harmonin shumë të mirë brënda grupit, si me stafin, si me lojtarët, me çdo gjë. Pastaj kur i ka unë i pysë që unë atë si shkojnë, mirë më thonë atë, pastaj unë nuk e di, duhet t'jem brënda që ta di më tamam, do me thonë. Skuka, si e ke parë tani nga jashtë, por edhe nga brënda, gjatë fazës parë, cila mendonë që janë skuadrat pretendente për titullin kampion, që do t'a rivalizojnë Partizanin tëndë, ish Partizanin tëndë, por dhe skuadrat që mendonë që do të rezikojnë kategorinë, si pas opinionit tëndë dhe atë që ke parë në fushën e lojës, sepse ne e shikojmë nga jashtë, po ndryshë është ti që jenë brënda në fushë. Ba, pretendente është njëta skuadra që kanë qenë nga fillimi i kampionatit, dhe Partizani, është Tirana dhe Vllaznia, mendoj unë. Pastaj pretendente për të rënë është Kastrioti, me sa di unë është Tifunit dhe Ballshin. Që është bien keq që ta them kështu, se kemi njerë, kemi shok gjithë, por rezultatet këtë të regajnë. Për të kthyer edhe tek Partizani, duket sikur edhe te Ditçara po i mungon shumë Skuka, se kur ishin dyshe bashk në fush, Ledio ishte më ndryshe. Vjet kishte një modul loje tjetër Partizani, edhe është frytëzoheshin në maksimum si Skuka edhe Cara me cilësitë e tyre. Si vjet po luajnë në një modul tjetër ku Cara nuk është në gjendje të japi atë 100% e vet. Prandaj edhe ndoshta unë kam kërkuar shumë herë që ndoshta ndryshimi i modulit apo i skemës lojës
të jetë të bëhet për t'i marrë 100% në lojtarëve. Kështu që ka pas momente që Skuka duke qenë në një pozicion që nuk jep dot maksimumin e vet, atëherë u mundonte që të merrte topin nga mesi fushës apo nga gjysma fushës e vet edhe të shkonte deri ke porta duke harxhuar shumë energji. Por që cilësitë e tij besoj që janë të tilla që mund ta ndihmonin. Mund ta shtellojmë këtë pyetje që vlerësimin tim se si e shoh, Skuka ishte një sulmues me karakteristika të ndryshme nga Da Silva ose Hoti ose Menik ose Menik është mbrojtës. Jo Menik, Mensa. Dhe ishte, domethënë Skuka ishte kishte cilësi të tjera, ndërsa Cara ka cilësi të tjera, është një sulmues krahu. Dhe të dy kishin ishte u krijonte kjo kimia brenda tyre. Por si Da Silva, por si dhe Cara janë futbollistë pothuajse të njëjtë, janë dy sulmues krahu winger dhe kur ke dy të njëjtë është pak problem sepse bën të njëjtën punë të dy, të njëjtën detyrë. Kur sigurisht njëri i gjatë, i fortë, siç ishte Skuka, dhe një tjetër që është pak më me cilësi të ndryshme, siç ishte Cara, Partizani po shkonte drejt golit. Por kishte edhe momente, duhet ta themi këtë, kishte edhe momente kur Partizani nuk po zhvillonte një ndeshje, nuk zhvillonte ndeshje të mira të interpretuara në fushën e lojës, por Skuka nga hiçi mund nxirrte një penallti, mund nxirrte një gol. Pra ishte një futbollist që shpesh herë ka marr Partizani për dore, por edhe në disa ndeshje për shembull, siç është ndeshja me Erzeni 3-3, unë ja kam thënë edhe Skukës, pa diskutim do të ishte Skuka që duhet merrte skuadrën dhe ta nxirrte nga ato momente të vështira, por vlerësimin tim në këtë moment, nëse Partizani do të kishte Skukën, pa diskutim do të kishte shumë pik në tabelin klasifikim. Gjithsesi, Giuliano, ti besoj e di që bashkë me Redon Xhiqën, pavarësisht se jeni larguar, qëndroni ende si golashënuesit më të mirë të Superiores. Një gol ke më shumë se Hasani i Tiranës dhe dy më shumë se Patrik i Erzenit. Si mendon? Ai pari mund të shënojë edhe në derbi, ë, për të barazuar ose për të parakaluar. Patrik Nonato. Po. Është e vërtet, që akoma qëndron, do me hënë që emri jonë gjendet akoma në listën e golashënuesve, kjo është gjë që besoj që gjë e mirë, po dhe gjë e keqe për kampionatin shqiptar, sepse nuk kam, si ta them, nuk kam goleador si që kanë qenë duke bënga 20 gola, 15 gola, si kanë qenë si Drit Guri ato tjetë. Mirë, do shojmë pak disa gola Skuka, i rikujtojmë edhe njerë ato emocionet, do shta edhe ti dëshiron t'i shosh edhe njerë tjetër. Normal, normal, unë i shoh para të ndeshje këtu, po prapë. Mirë, ndjekim pak, i rikujtojmë njerë. Julio, më duket se u preke pak, po të shihnim teksa i dëgjoj, rishi edhe një herë ato golat e tu. Ka marrë mallë, të tjerë ka marrë mallë për të punë. Po të një mallë gjena, ne i një... Baj vedë, nuk ka që baj vedë, se je nga Dibra, baj vedë. Baj shtiri, kështu që... Mirë, me Xhiqën ke komunikuar, keni bërë ndonjë batut, ndoshta pse jo një bast mes njëri tjetrit se kush do të shënojë më shpejt në skuadrat përkatëse? Jo, kam komunikuar, normal i kam uru, kam më shumë gola dhe atje, se jo. Ne flasim, komunikojmë, por... Ma dhe kur ishte në Belgjikë që kishte ndeshje në Konferenca Ligë, desha me hikë, po pas ta ishte problemi biletave, tash më mirë. Po e shohë në televizor. Unë ati njeri i uroj njëtat gjëra si për vetën, sepse meriton dhe është me vërtej djallë shumë djallë i mirë.
Madje, Gjigja na tregoi se edhe kur mori trofeun e më të mirit për vitin 2022, ke qenë i pari që e ke marrë dhe i ke thënë urime dhe meriton. Kështu që kjo është për të vlerësuar. Kur e meriton, e meriton. Pandi? Skuka, do doja dilja pak nga kampionati shqiptar ose i francez, dhe do doja të ndalesha tek një temë që na intereson shumë edhe ne, tek ekipi kombëtar. Keni pas kontakt me trajnerin e ri Silvinho gjatë kësaj periudhe? Jo, ja. Po mendoni që do vinë? Që është erë, është erë edhe. Nuk është erë, mars kemi grumbullimin. Edhe trajneri për shembull e ka një ide se kush mund të jetë, për shembull, kush janë lojtarët e ekipit, pavarësisht se ai është larguar në Francë, në Francë një ligë fort, pa diskutim se trajneri do ta ketë kush është Skuka, pa diskutim që do ta ketë. Do të dia ka kontakt apo s'ka, nuk ka. Gjithsesi Skuka ti fanellën e kombëtares e ke veshur, të Mezzit, po tani cili është synimi i radhës? Synimi, pastaj të di. Ekipe ka shumë që do doja fluja, normal. Ka ekipe pa fund. Do doja shumë Barcelona, se jo. Me që jam dhe tifoz. Po mirë, dhe një pyetje. Futbolli italian nuk të pëlqen ai shumë se ti ke patur oferta dhe nga Verona. Nuk mendove të kaloj edhe në Serie A aty ku një edhe më shumë shqiptar, pra që janë mjaft lojtarë të kombëtarëve shqiptarë që luajnë aty? Kam menduar me thamë bretan, por nuk e di. Se di, nuk, pjesht nuk e zjova. Pra të mendova dhe gjëra tjera, dhe te Verona, te këto, që janë gati në vend fundit, nuk e di. Se di si mund të shko në puna, ndoshta ambjeton, ndoshta jo. Trim pak tek ekipi kombëtar, normalisht se këto janë, do të klishe që ne kemi gjuajë një herë. Dhe normalisht, Skuka, personalisht, që pret për ekipin kombëtar, nga ekipi kombëtar? Ti të japësh, por edhe ftesën, a e pret në këto ndeshjet e marsit pak? Normal që edhe të pres, por ataj... Them drejtë nuk e se kam për diçka që edhe ato të fokusën të unë. Këtu ku janë, do me thamë, por me qa kam për më për para, për jo. Po, realisht, në këtë moment që disa sulmues janë edhe të dëmtuar, disa futbolistë janë dëmtuar, pa diskutim, pavarësisht se keni pasur aktivizimi, jo të plot me skuadrën tuaj, por nga ana tjetër, tani luanim një kampionat shumë të rëndësishëm, dhe mendoj që trajneri Silvinho duhet ketë sytë edhe nga ju. Po, shpreksoj që po, e ja, unë, dhe kam drejtën, unë po, unë dua. Po besoj që Skuka në dy ndeshjet e fundit miqësore, sigurisht që e dha një shkëndi që duhet të jetë i grumbulluar në ekipin kombëtar, edhe me ndeshjet që zhvilloi. Kështu që besoj që do të jetë pjesëtar i ekipit kombëtar, aq më tepër me trajnerin e ri që besoj do një rinovim, do mund të bëjë një. Ledion, nuk personalisht edhe ne si staff të Oversport nuk kemi pasur kontakt me trajnerin e kombëtares, si që kam pasur disa media tjera, sepse normalisht do ta pyesim, por kur të vijë edhe dita e kombëtares, pa diskutim që ne këtu jemi. Mirë, se na pret derbi në nesër, kështu që, Giulio, më thuaj pak, si do e përjetosh në distancë, nuk e di, ti ke dashur që të vish, që ta shosh nga afër apo jo? Po, është e vërtet, po, është problemi biletave. Nuk ka direkt për të më qikim të ato. Që do doja shumë që të vija, normal, dhe të ndeshi që... Vetë të më të ndeshi që unë zdoj, në në cit janë dronë, nga që që besë që do e shofë nga televizor. Dhe me zemër do jem aty. Gjithësi, i ke marrë në telefon... I ke marrë në telefon qunat pra shokët e tu, për t'i motivuar, për t'i uruar. Rinë në komunikim, vazhdushëm me që unë atë kam gjysë më time, si të sot e në bitri, andi atërojnë atje. Po nga të rego pak më shumë, Skuka, qëfar flisni? Jo, me të thënë drejtëm për punë futbolit, e bidhe ato që nuk janë moralisht
themi drejtën aty ku duam, sepse ishim mirë dhe fikim në ato rezultate, fikim në ato rezultate që kanë marrë. Besoj që moralisht nuk janë aty ku duhet, por besoj që do rikthehen dhe kam besim të ato, kam shumë besim të ato. Më bëj një parashikim, si do të jetë rezultati i derbit? Me, se nuk e di ka të thënë, thënë drejtën, po me ndeshjet e fundit që kemi pasur nga Tirana, nga Partizani, dhe se që nuk do ketë shumë spektakël. Da, ashtu mendoj unë, por do të ketë derbin do një vetëm eksperienca. Dhe me eksperiencë në derbi do të thonë përveç te Lushi, Albani, këto që kam përjetu kaq vite, thjesht nuk besoj që e ndjen aq fort. Kështu që unë besoj që eksperienca do fitoj. Edhe një pyetje të shkurtër, Giulio, Giovanni Colella, sipas jush, duhet të vazhdojë të qëndrojë te Partizani? Unë personalisht me ato që ka bërë Giovanni, presori, duhet të qëndrojë normal, sepse është njëri pozitiv, dhe ka i frymë pozitive në ekipë. Pastaj stërviti gjëra të tjera spektakike, to pastaj ndoshta edhe nga lojtarët, por unë besoj që Giovanni duhet të qëndrojë sepse janë ambientuar aq fort me atë se i marr shok, i marr futbollistat si shok, nuk i marr na fjerë. Mirë, e kuptuam. Mirë, Giulio, ne të falenderojmë shumë. Edhe një kureshtje të fundit, trofeun e Oversportit e ke marrë aty me vete apo e ke lënë diku këtej në duart sigurta? Jo, e ka fut mami me këtu, në gjamë. Mirë, Giulio, ne të falenderojmë shumë që ishe pjesë e Tipo Golit, urojmë shumë suksese, sa më shumë gola. Dhe pse o të kemi përsëri një intervistë, pasi ti ke shtundur disa rjeta? Bëte që po. Mirë, faleminderit, sukses. Përshëndesim. Po pa. Dhe ne fillojmë me njerë diskutimet për ndeshjet sot, por fillimisht do të ndjekim një kronikë sa i përket Bylisit dhe Erzenit dhe rikthehemi shpejt. Një ndeshje për revansh apo një finale për objektivat. Bylis Erzeni është sfida që i përmban të dyja këto përshkrime. Me skuadrën shiakase që rikthehet atje ku pësoi humbjen e parë të rënd këtë sezon, 4-1. Nga ana tjetër, për të dyja skuadrat vetëm 6 pikë në ndeshjet e fundit e bëjnë të domosdoshme reagimin në një takim të tillë. Bylis krahas mungesave në sulm, do të vuajë edhe mungesën e Damçevskit i ndëshkuar me karton të kuq në sfidën ndaj Egnatias. Megjithë disfatën e pësuar ndaj Rogozhinasve, përvendasit në këtë takim luhet një pjesë e mirë e objektivave sezonale. 2 fitore dhe 3 humbje në 5 takimet e fundit e kanë mbajtur skuadrën ballqiote ende në garë për mbijetesën dhe në këtë fazë ka me vete optimizmin e triumfit të fazës së parë me shpresën dhe synimin për ta përsëritur sërish. Nga ana tjetër, po njësoj pikë ka në 5 takimet e fundit edhe Erzeni, 6, për të grumbulluara me 1 fitore dhe 3 barazime. Vllaznia e Podiumit është vetëm 3 pikë larg për Shijakasit, të cilët në krahasim me Kuksin e vendit të 8 kanë vetëm 4 më tepër. Kësaj edhe për skuadrën e drejtuar nga Kaplani në Balçë luhet një sfidë rëndësishme për objektivat. 1 fitore për vendasit në Balçë në fazën e parë dhe 1 barazim në Durrës në të dytën janë 2 përballjet e fundit mes këtyre 2 skuadrave. Ndërkohë që Shijakasit, nisur edhe nga përballjet e pakta mes tyre, kanë mbi 20 vite pa fituar në Balçë. Dhe do të shkojmë më një herë në Balçë tek Gentian Alinani për të mësuar formacionet e të dyja skuadrave. Po, Klevisa, si që thash edhe në lidhjen e parë, ka mungesa dhe lojtarë që nuk janë formën më të mirë fizike nga ana të dyja skuadrave, me gjitha të trajnerët kanë arritur të formojnë një mdjeqen e tyre më të mirë me lojtarë që kanë dispozicion Bylis që luan me 4-2-3-1, me Aldo Teqen por Trumqi, Adili, Zhongo dhe Zguro në mbrojtje, ndërkoj që për parë atyre do të luajnë Macholi dhe Loran. Treshja, Lajthia, Eskerdinja dhe Santos në mbështetje sulmuesit vetëm Luis Kaçori është në solin e rezervave Flamur Ruçi, që ka qenë nga lojtarët më të mirë të skuadrës ballqiote, por është në një zgjedhje teknike dhe taktike e trajnerit për ta lënë pushim këtë herë. Për sa i përket skuadrës së Erzenit, vjen me 3 mbrojtje si gjithmonë javët e fundit.
3-4-2-1 është formacioni përzgjedhur nga Kaplani, me Xhikën Port, Iljazi, Eng dhe Peposhin në mbrojtje. Përpara tyre është Osman Lari, nuk luan Kadriu, nuk është në formën më të mirë fizike. Krivičić, Mehmeti dhe Asani formojnë katërshin, ndërkohë që Alan dhe Karimanović në mbështetje të sulmuesit vetëm Nonato. Jergenti, faleminderit, koment të mbar. E nisim pikërisht nga formacioni Erzenit Ledjo, mungesa të shumta për Kaplanin. Atë po shikoja. Janë besoj 4 lojtarë, të cilët nuk janë në gjendjen e tyre më të mirë. Plus edhe besoj sulmuesi Ademi, i cili në ndeshjet e fundit ka qenë një pikë referimi i ekipit. Ky fundi mungon prej kartonave. Prej kartonave, po atë doja të thoj. Kështu që mungesa e Krasniqit, Sadikit, Leaos, janë tre mungesa në mbrojtje, të cilat kanë bërë që trajneri ka planin të vazhdojë me atë treshen Iljazi, Eng dhe Peposhi. Por ndryshe nga era tjetër që luajti me një 3-5-2, sot e shohim me një 3-4-2-1, po besoj që Alan dhe Karimanović duhet ta shohin sepse nuk ngelëm të kënaqur në ndeshjen e kaluar nga këta të dy sepse janë të dy lojtarë me tipare pothuajse të njëjta dhe nuk kishin atë lirshmërinë e dur në Ndërsa po pristim edhe Kadriu nëse do niste sot titular, por me sa duket nuk është në formë. Jo në gjendje të mirë, por edhe Osman Lari, pa diskutim. Kadriu dhe Ademi janë dy mungesa shumë të rëndësishme, ashtu siç janë edhe 2-3 mungesat e tjera të aq më tepër të Leaos, të Krasniqit, apo edhe Sadiki. Edhe Sadiki, sigurisht janë tre. Komplet qendra e mbrojtjes. Komplet mbrojtja. Komplet një mbrojtës i majt. Është një mbrojtës i majt, një mesfushori i majt, po ta themi, kështu që humbet shumë në krahun e majt. Megjithatë, duhet parë ky Erzen që na ka kënaqur me lojën, me lojrat që ka zhvilluar, por që së fundmi nuk ka marrë rezultate. Shkurti nuk ka qenë i mirë për Erzenin. Në 4 ndeshje, mos gabojem, ka 3 barazime dhe një humbje me Partizanin, kështu që rezultatet kanë munguar, por që lojrat kanë qenë të mira deri diku. Sa i përket formacionit të... Interesante, nëse ndalim pak Erzeni, se Ledjo Pano është mjeshtër, i thotë gjithë, së lena si gjo. Edhe është interesante që në mes në fushës të skuadrës Erzenit, luajnë 4 futbolist që janë mesfushorë qëndrorë. Është Mehmeti, Alan, Krivičić dhe Karimanović. Pra janë 2 mesfushorë, siç është Mehmeti, që është ai që bën atë linjën përpara mbrojtjes, është ai mesfushori qendror. Edhe Krivičić gjithashtu, ndërsa Alan dhe Karimanović janë 2 mesfushorë qendror me tipare sulmuese. Pra është kjo kimia që tenton Kaplani që të përdori, sidomos mes në fushës, që ne kemi parë një Erzen përveç javës fundit, se pa diskutim Ylisin, pa diskutim është Zjogos, në vend të Damçevskit që e kemi parë gjatë kësaj periudhe në formacionin titullar. Unë Zjongos e njoh që fëmijë sepse ka dalë tek akademia e pas Janinës në kuvon dhe Ledjo Pano kemi luajtur dikur dhe është një futbollist cilësor që pëlqen të luajë me topin poshtë, është i fortë lojë 1-1, pra mendoj që do ta ndihmoj goxha skuadrën e Bylisit. Gjithashtu, patjetër nuk i rrëshkiti një pyetje që duhet t'ja bëja trajneri Shensoj në ndeshjen e kaluar për sa i përket Loran. Vlerësimin tim me atë që na ka treguar gjatë kësaj kohe, ka qenë dëmtuar. Por që sot pas dy sfidave rikthehet. Dhe është një lojtar që luan shumë mirë si mbrojtës i majt, por në këtë rast është zguro ai që është blerja e janarit nga Skënderbeu. Dhe Loran po përshtatet si një mesfushor qendror që mendoj që e bën mirë sepse ky futbollist ka cilësinë e dur. Zongo është në ndeshje e parë që luan. Ka luajtur edhe në ndeshje të tjera, por me minuta. Me minuta, po. Ndërsa ajo që më bën përshtypje është mos aktivizimi i Jankut. Janku ka qenë një pikë forte e Bylisit në mbrojtje gjatë kampionatit kaluar, por edhe gjatë fazës deri diku gjatë fazës parë, së bashku me Danchevskin. Me ardhen e Adilit shohim që mungesa e tij prap Janku ngel dhe transferohet tek Partizani. Ishte Janku, kështu që por mungesa e madhe Ledjo është Ruçi, vlerësimi tim në mes të fushës, na ka treguar që përveç se lojën mes të fushës, po ka shënuar golat pikë shumë të rëndësishme me dy kundërsht. Për sa i përket sepse analizën teknike bashkë me Ledjo Panën pothuajse rezervuam,
po përsa i përket në një fitore për Bylisin, do ta ngjiste edhe do ta shpëtonte pak për një javë nga zona e ftohtë. Ndërsa një humbje për Erzenin do ta fusin ato ujra që do ta rrezikonte disi. Por nga ana tjetër, një fitore Erzenit do ta ngjiste sot në vendin e tretë së bashku me Vllaznine dhe edhe do të ishin në pozita shumë komode, siç kemi mësuar. Pra Erzeni në farë mënyrë ka si detyrim fitoren e sotme, por edhe Bylisi pra është një ndeshje që do tentohet fuqishëm, por nga ana tjetër do tentohet dhe mos humbet. Pra barazimi do të jetë Erzeni nuk duhet mundet, nëse do të vazhdoj. Mos arrim rezultatin nuk duhet mundet. Po, gjithsesi Ledio ka rezultuar që ai rezultat ka qenë shumë, do të thonë psikologjikisht ka qenë shumë i fortë. Në fakt ne e shohim që Bylisi, Egnatia dhe Kastrioti janë të tre skuadrat që Erzeni nuk ka mundur dot. Nuk i ka mundur pra këtë sezon. Ekuacioni vështirë le ta themi. Janë ekipe pothuajse të një niveli, prandaj dhe ekuilibri ka qenë i tillë, kështu që kemi parë Bylisin të barazojë në Durrës me Erzenin apo jo. Kështu që janë ekipe të cilat ndoshta duhet që ndeshjen e fushës së saj duhet ta marrim me patjetër për të ngjitur, për të rregulluar psikologjinë, dhe për të rregulluar edhe për luftën për të ngjitur pak më lart. Janë ekipe të një niveli, besoj unë, prandaj dhe ekuilibri është kaq i madh. Mendon Ledio që këto dy trajnerë do tentojnë që mos ta humbin minimalisht ndeshjen, do mbrojnë. Unë besoj që Bylisi do ta kërkojë më tepër. Do ta kërkoj më tepër fitoren, sepse ka të domosdoshmet që duhet fitoj. Ndërsa Erzeni do të jetë më i qetë për ta goditur në momentet veçanta, sepse edhe vetë lojtarët që ka, edhe në mesfushë, por edhe Nonato apo Kahrimanovic së bashkë me Alen, janë lojtarë teknikë, janë lojtarë të zhuar. Me që përmendëm Nonaton, ka 5 ndeshje andi që nuk shënon. Mendojnë që është momenti për të çliruar edhe ai për të ardhur në ndihmë skuadrës, sepse ka qenë vërtet decisiv në sfidat e mëparshme. Patjetër, Nonaton. 5 ndeshje janë shumë, besoj. Edhe pse vazhdon të jetë një golashnues i dytë në superiore. Unë them shpesh për futbollistët, zakonisht normalisht është kjo kurba që jemi këtu sipër, duhet bie pak poshtë të shikojmë ngjitjen e radhës. Pra, po për Sulmuesin është pak më ndryshe, sepse pritet që ti të nxjerrësh skuadrën nga situata, pra të bësh gol, gjën më të rëndësishme në një ndeshje futbolli është goli, dhe këtë e ka për detyrë Sulmuesi. Por me largimin e kaplanit nga ndjes, me afrimin e kaplanit, mos ndoshta është këngërshi psikologjikë që po kalon, dhe pse jo edhe kaplani mund të jetë një alternativë, sepse pjesa e sulmuesit është shumë specifike, sepse po nuk shënove Ledio, pa diskutim do hapësh krahun se ne kemi parë ndeshjet e ekuilibruara, kështu që përderisa edhe me sfushorë, sepse duhet jenë ata të cilët duhet ndihmojnë sulmuesit, ne nuk kemi sulmues të cilët kanë cilësitë e tyre për të marrë dhe për të shkuar drejt portës, por kemi sulmues ashtu si Nonato, që është një sulmues ka zgjer gol edhe nga hiçi. Pa diskutim, por brenda zonës duhet t'ia çosh topin, sepse zonën e njeh shumë mirë, portën e njeh shumë mirë, nuk është nga ata lojtarë që e merr topin nga mesi, si Skuka për shemb, që e merr ka potencialin për të përshkuar drejt portës. Këta është një sulmues i cili e njeh shumë mirë zonën e errëpsisë, e njeh shumë mirë portën dhe në momentet veçanta mund të godasi, por duhet t'ia çosh topin atje nga mesfushorët apo nga krahët, që luan me shpinë në zonë. Kujtohet goli me Kastriotin që ishte një gol tipik. Goli anulluar me Vllaznin, duket mos harrojm. Mirë, Andi përmendi Kastriotin, le të flasim pikërisht për skuadrën krujtane në përballjen me Egnatia. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi shpejt për të nisur diskutimet. Shtat pikë në tre ndeshjet e fundit për Rogozhinën, si dhe triumfi në Shkodër për Kastriotin, e bën sfidën mes të dyja këtyre dy skuadrave me lojtarë më të motivuar se kur. Dueli i javës së 24-të merr një rëndësi të veçantë për të dyja këto ekipe. Egnatia për të vijuar vazhdimsinë e rezultateve pozitive dhe për të shfrytzuar faktin se për të qëndruar në pjesën e sipërme të klasifikimit, duhet të dalë patjetër me pikë nga sfida me skuadrën në vendit të fundit. Një fitore dhe një barazim në dy fazat e para bën që bilanci të anojnë në anën e Rogozhinësve, që do të provojnë të ecin në hapin e Vllaznisë, pa haruar
që kjo i afër ball dy kryesueset mes tyre, një tjetër shans për Egnatian. Nga ana tjetër, Kastrioti i Emiliano Çelës triumfoi në Shkodër dhe nga ajo fitore. Transferta e radhës e gjen skuadrën krutane më të motivuar se kur. Jo vetëm kaq, por për të qëndruar ende në gar për mbietesën, çdo sfidë tani më konsiderohet më shumë se sa një finale. Me gjithë fitore në Shkodër, transfertat mbeten një pikë nevralgjike për Kastriotin, të cilët në 10 përballjet e fundit kanë fituar vetëm një të tillë pikërisht në Loro Boriçi, barazuar 3 dhe shënuar vetëm 3 gola. Në këtë kuadër edhe Egnatia vjen me deficite sa i përket ndeshjeve sipritëse. Pasi në renditjen e ndeshjeve sipritëse për të paktën 15 javët e fundit, Rrugëzhinasit mbyllin renditjen me vetëm 12 pikë të grumbulluara. Me ngjeshjen dhe rivalitetin që ka kampionati nga Kreu në fund, çdo javë që kalon e shtrëngon dhe bën akoma më jetike ndeshjen e radhës. Ndaj edhe në Arena Egnatia, ajo që ka rëndësi në këtë 90 minutësh është mbi të gjitha fitoria. Dhe me njerë shkojmë në Egnatia Arena, Kevi Sule në tregon formacionet. Të dyja skuadrat luajnë sot me 4-3-3, Egnatia zbret në fush me Sherin Por, të Fanga nga Djatha, Musta nga Majta, Kacbufi e Malota në qendër në mungesë të Atandës. Tresha e mesfushës Akbekpornu, Zeinullaj dhe Fernando, ndërsa tresha e sulmit, Kasa dhe Lila nga krahët dhe Duamena në qendër. Tek skuadra e Kastriotit, Salin Port, Zoga i luan sot si mbrojtës i djathtë pas mungesave të Kodrës dhe Prenkoçevic, Stojanovic dhe Selmani në qendër, Rami nga e Majta, Mehmeti, Onanuga dhe Hasani shtresha e mesfushës në mungesë të Karakaçit, ndërsa në sulm mungesë tjetër e rëndësishme nuk ja del dot sot prej dëmtimit Mihana, Çela, Reginaldo dhe Greca. Mirë, faleminderit Kevi, koment të mbar edhe për ty. Andi e nisi me formacionin e Egnatias. Paulauskas sulmuaj si përpara se dalim të kanë teknike, Egnatia sot ka një mundësi të artë nëse do marrë 3 pikë sot dhe do ngjitet në 37 pikë dhe provizorisht duke pritur ndeshjen e Vllaznisë dhe Tiranës nesër, do të ngjitet në vendin e dytë për herë të parë. Dhe ka të gjitha mundësitë reale, por duke parë nga ana tjetër që në formacionin e saj ka disa mungesa, siç është kemi parë javën e fundit paktën, kemi sot formacionin titullar Lilën, po kemi edhe Kasën, janë dy futbollistë që Lila, sidomos, është një futbollist që nga përgatitja fizike, atletike, është një atlet në fushën e lojës. Ndërsa Kasa është një futbollist me shumë cualitet, lojë një kundra një dhe goditjet jashtëzone, por dhe penetrimet që për shërbimet që do ai bën për sulmuesin. Në këtë rast, për Nduamenën, që në vlerësimin tim është një nga sulmuesit më të mirë që ka Superliga shqiptare. Ndërsa mesi fushës është po ai, shikoi që Zeinullaj e ka marrë vendin në formacionin titullar dhe Mëlluxha është ai zëvendësuesi në këtë moment. Por gjithashtu sot mungon Jackson që ka bërë mjaft mirë për Egnatian, por shikoj që me Molla si Atanda. Atanda me Kacbufin është bërë shpesh kjo, më falni, pa diskutim duhet ta përmendja këtë sepse Kacbufi është një nga ato futbollistë që unë kam servit vet dhe është ka shumë cilësi dhe është një djalë i ri datë lindjes 2001 ku vlerësimin tim do të bëjë një karrierë shumë mirë duke parë dhe dhënat e këtij futbollisti, por pa diskutim duke parë si Malotën, si Atandën, si Agnepornun që ka luajtur në trishën e mbrojtjes, ky futbollist ka pasur më pak hapësira, por duke parë në vitet e kaluara, Superligën shqiptare ka marrë minuta shumë të rëndësishme ky futbollist. Dhe po më thoi që me Molla përsëri nuk ja del si titullar. Me Molla shikoj që nuk ka akoma, domethënë nuk ka ardhur akoma. Jemi në muajin mars, transferta është bërë në fund janarit, pra një muaj kohë nuk ka mjaftuar që ky futbollist, pa diskutim do të kisha pritur që ta shikoj në fushën e lojës, duke parë që është një antar i ekipit kombëtar. Mungesa e Jackson është një minus i madh besoj në sulmin e, po aq më tepër është edhe mungesa e Atandës është për në mbrojtje, sepse kemi parë një Atand i cili ndoshta është nga lojtarët më të mirë të superiores. Mbrojtësi më i mirë, për mendimin tim, ka treguar edhe në kupë, por edhe në kampionat, pa diskutim. Nuk është vetëm se shpëtoi, po vetë loja e Atandës në gjithë javë ka qenë mbreslënëse dhe ka mbajtur, mos ta themi i vetëm, po do më thonë, përqindjen më të madhe të mbrojtjes. Mirë, shojmë pak video dhe formacionin e Kastriotit. Po mungesa, unë besoj mungesa e Karakaçit është një minus i madh. Megjithatë, kthehet një lojtar si Hasani që i jep më tepër bukuri lojës së Kastriotit. Sigurisht i ikën një i mungon një lojtar
i fort që vrapon, që markon, por që i kthehet një, një lojtar që ka cilësi të tjera organizative. Sigurisht që edhe mungesa e kodrës nga krahu i djath, besoj që është një të ndeshjes në Tiranë. Diçka negative, por që duke par lojën e Zogajt në shumë ndeshje ka qenë pozitive. Pritej që në sulm të ishte Mihana, por që ndoshta në momentet e fundit sigurisht që nuk është ndjerë mirë edhe duke qenë edhe lojtari si ish lojtare i Egnatias, kështu që besoj ndoshta. Por që ndeshja e fundit, goli i fundit, unë mendoj që si ish lojtari i Egnatias që nuk mori shumë minuta, atjetër do vinte. Duhet, por ndoshta që unë isha këtu. Ndoshta do ketë gabim që ndoshta do ketë. Se kjo është futbollistët. Ndërsa do ndalemi pak edhe tek statistikat, Andja, ti e di që si Kastrioti, si Egnatia janë me 2 fitore, 2 barazim, më fal, 2 fitore, 2 humbje dhe 1 barazim. Kështu që besoj sot do të vendoset se kush do të bëjë diferencën. Por nga ana tjetër, Anti ti e përmend edhe më herët që Egnatia është në momentin e saj më të mirë dhe këtë tregon edhe statistikat sepse ka vetëm 1 pik më pak se sa i gjithë sezoni i kaluar. Pra pas 23 javësh ajo ka grumbulluar një rekordi. Pra në 36 javë, Egnatia kishte marrë 35 pik, ndërsa tashi është 34 pik, vetëm java e 24. Pra ka mundësi ta thyë dhe ta kaloj këtë rekord. Po që do e thyë pa diskutim, problemi është që si vjetë Egnatia luan për Kupat e Europës, shkru që është një marsh më tepër se sa vjetë. Nëse fiton sot pa diskutim, shkon vendin e dytë dhe ne kemi një skuadër me plot kuptimin e fjales që surprizë e këndshme. Po mos harrojmë që lojrat në Egnatias brenda në fushën e saj, ka probleme, edhe fitoria e fundit e Kastriotit në Shkodër, por humbja me Tiranën në kupë nuk më lejë shihet mirë, pavarësisht trajneri i Kastriotit tha që ne nuk e kemi vëmendje tek kupa. Logjikisht, unë besoj logjikisht bëri mirë, jo nga mënyra se si luajti. Po bëri mirë duke lëshuar kupën, duke ditur që luan përball ka Tiranë. Po sa mirë i bën ai lëshim skuadrës në atë mënyrë, po kjo mbetet për të diskutuar. Mund të kishte aktivizuar futbollistët e Bakinës ose të rinj ose ekipin 21 vjeçarëve. Patjetër, kështu që sepse edhe lodhja mund të rrohet kryesorja. Nëse ti e ke mendjen te kampionati pa diskutim bëje këtë gjë. Po ndoshta siç e tha dhe Çela që ne ishte një stërvitje e mirë, sigurisht që një pjesë e parë e mirë ishte për besoj për katë. Mirë, sot shpresojmë që të shohim lojë të bukur. Mirë, i ndjekim sfidat, pra Bylis Erzeni dhe Egnatia Kastrioti dhe rikthehemi si gjithmonë në përfundim të 45 minutave të para në Tivo Gol. Pas një shkurti të ftohtë në aspektin e pikëve, Bylis Erzeni do të kërkojnë të rikthehen tek fitoria dhe të arrin të bëjnë detyrën në këtë ndeshje shumë të rëndësishme për të arritur objektiva për këto 3 pikë që janë më të vlefshme se kur. Ju përshëndet gjithve me këto pamje nga Adush Muçaja i Ballqit për ndeshjen e vlefshme për javën e 24 të Abisnet Superiores mes Bylisit dhe Erzenit. Fillon tani nga Adush Muça, edhe pse ka bërë ndeshje të mira javën e fundit, kërkoj që ka një tjetër përplasje aty në zonë. Tobi përfundon në duar e Xhikës, që e Skedinja. Krosimi i tij interesant brenda zonës, rrezikshëm. Për pak sa nuk shkon në kuadrat ai top. Hajde. I Skedinjas në minutën e 7 të sfidës. Santos përballë Hasanit. E nxjerr topin vetëm atë, vjen krosimi, i largon Enk, shkon në anën tjetër Zguro. E mban topin brenda zonës Guro, krosimi Tokazi, largohet nga Osmanllari, Loran, çojm goditjen Çika! Fantastik Dashamir Çika! Çmaj një gol thuajse të sigurt në minutën e 8 të sfidës. Eskerdinja i shkon afër golit. Goditjen nga këndi Santos. Krosimi brenda zonës, largon Enk dhe Çika të dy bashkë. Trumçi e ul topin brenda zonës, Trumçi! Sa afër portës kaloi ai top. Aleksandër Trumçi kërcënon Bylisi në 1 minutë 2 raste. E vendos përpara Santos, avancon mjaft mirë, pasimi për Karimanović. Lëvizje zgjuar, shkon në fundore. Karimanović çojm krosimin Hasani me Vlana Dili.
Eskerdia në të djathtë Santos. Qojmë krosimin e ti, ka ardhur i fortë, Enka arrin të alargoj topin. Qojmë goditjen e rrezikshme me të majtën. Eskerdia edhe një herë tjetër. Topi fort i zgurës, drejt qyllës dytë, largon Asani. Maçolli dhe Adili, provoj goditjen Adili nga shumë larg Adili. Ideja ishte mirë, por distanca e largët. Minuta e 25. Qoj me Eskerdinjen, tek këndorja, pritet krosimi ti, shumë fanellat kuqe në zonë. Drejt qyllës dytë, Kaçori me kokë, nuk arrin dot ta devijojë drejt kuadratit. Sulmuesi kryesor. Me me! Ilazi! Qep!
Kanë përfunduar dy pjesët e para të ndeshjeve aty ku Egnatia është duke fituar ndaj Kastriotit 2-1, ka realizuar dy gola Duamena, ndërkohë që Greca ka realizuar golin për skuadrën e Kastriotit. Në sfidën tjetër, atë mes Bylisit dhe Erzenit, ka patur shumë raste, por ende asnjë rrjet e tundur. Do të komentojmë ato se çfarë pam në këto 45 minuta me Ledio Panon. Ledio, nisim pikërisht nga Egnatia dhe Kastrioti, dy skuadra që luftuan fort në fushë. Me sulmuesin Duamena që përsëri bën rolin decisiv, por edhe Kastrioti ë nuk u demoralizua për kundra zero. Duamena bëri diferencën. Sigurisht që ishte një ndeshje e ekuilibruar nga të dyja ekipet, me ritëm, me luftë fort sportive, por që Duamena është ai që i ka cilësit në sulmin e Ignatias dhe shënimi i të dy goleve, siç shohim në golin e parë, por edhe në shënimin e golit dytë, tregoi që cilësitë e këtij lojtari janë për të marrë shembull nga lojtarët e tjerë. Një ndeshje e mirë për Egnatian, duke parë realizimin e dy golave. Në përgjithësi gabimet në mbrojtje të Egnatias sigurisht që lanë për dëshiruar, sepse duke parë shënimin e golit parë të Kastriotit, një gabim i mbrojtësit, mund të them që vjen si rrjedhje mos qetësisë së dur të lojtarëve. Megjithatë, rastet e humbura nga Kastrioti mund të ishte rezultati edhe i barabart, prandaj thash që edhe një pjesë e parë e ekuilibruar nga të dyja ekipet, por me luftë fort sportive në mesin e fushës. Sigurisht të dyja ekipet i kishin sulmuan dhe kishin rastet për të shënuar, por që ishin më të saktë ekipi i Egnatias me një ndërkohë po shohim edhe golin tjetër Ledio të Duamenës. 6 gola ka shënuar deri më tani, ka kaluar edhe Fernando që kishte 5 të tillë. Dhe pse jo, mund ta kemi edhe gola shënues, ëh? Pa diskutim, vetë CV-ja e këtij lojtari tregon që cilësitë e tij nuk mungojnë. E rëndësishme është që ta ndihmoj dhe ekipi, në qoftë se ekipi do të jetë në formën e dur, atëherë është nga ato lojtarë, nga ato sulmues që nuk të falë për para portës. Gjithë si Ledio pam një Kastriot, sidomos në minutat e fundit, që tentoj pa fund. Përvecë gabimeve që bëri në mbrojtje, në vendosje, sigurisht që gabimi ishte vendosja në golin e parë të Duamenës, duke ditur që është një sulmues me potencë jashtëzakonshme, sigurisht nuk mund ta lejosh në zona kaq të hapura. Megjithatë loja është e hapur, mendoj, sepse Egnatia sigurisht mendon që me fitoren e sotme do të ngjitet në vendin e dytë. Dhe kjo ndoshta mund të krijojë një farë frike, në aspektin mbrojtës, ashtu siç e pam në rastet e humbura nga Kastrioti, aq më tepër në rastin e fundit të minutës fundit të Kastriotit ku Kacbufi u tregua Selmani më tepër se sa Kacbufi, sepse Kacbufi ishte në vijën fatale të portës dhe Selmani, duke qenë i lirë, nuk e dërgoi topin në rrjet, domethënë, por që është edhe nga ajo shpejtësia për ta goditur dhe mos qetësia që ka lojtari për para portës. Mirë. Po sa i përket sfidës tjetër, atë mes Bylisit dhe Erzenit? Jo, ishte një pjesë e parë, një pjesë e parë luftuar. Bylisi ishte më aktiv. Ishte më aktiv, krijoi disa raste, nuk ka qetësinë dur lojtarit për para portës dhe besoj që Erzeni është një ekip me lojtar teknik shumë të mirë që në çdo moment mund të bëjnë gjëmën, mund ta godasin Bylisin atëherë kur nuk e mendon. Sigurisht që Bylisi e ka potencialin për të luajtur edhe në pjesën e dytë me ritëm, i ka lojtarët, por cilësia e tyre përpara portës është e vakët. Kështu që prandaj dhe ato rastet e humbura ndoshta nga Bylisi e lan ndeshjen në 0 rrjetat pa prekur. Okej, mirë, ndjekim se çfarë do të ndodhi në pjesët e dyta dhe rikthehemi përsëri në Tivoli.
Me finte e mjaft prokurarin Gjej Osman Larin, prosim interesant, godita me kok, Karimanović, shko në duart e Aldo Teqes. Eskerdinja, kërkon Gjej Santos, në duelin me Asanin, i ka shkatuar faul këtit fundit. Loran, kërkon Gjej Lajthian, në duelin me Krivicic, e merë mi Lajthia, futet brenda zonës. E nëzirë praba topi Loran, e ka ullur goditja Loran. Kalon gjithë pasyrën e portës, a i top rezikshëm, përfundon jashtë. Avancon Lajthia, trinitar brenda zonës, vjen krosimi Kaçori. Goditja me kok. Kombinon mirë Ruçi dhe Lajthia. Brenda zonës, Flamur Ruçi, qojim. Vjen krosimi Ruçi, dreshullës 2 e Skerdinja, ullë topin e Skerdinja. E ka qua në rjetë. 1-0, zhbokojt sfida, Da Silva, Seinaldo, Eskerdinja, në minutën e 62, shëron Byris, ka fest në Artush Muça, 1-0, një aksioni qatë i skuadrës vëndase, po këmgullte pa fund, po bënde pressing për ta rëmbyer topin, realizon numëri 10, rikuperon mjaft mirë Amir Karimanović, shtojmë tani. Avancon për para, David Kaplani, efton dhe njerë Karimanović, brenda zonës Karimanović. E majta e ti e gabuar, shkon jashtë kuadratit. Në minutën e 83, shkojmë krosimin e Karimanović. Ka ardhur në shtyllën e dytë, ljarkon mjaft mirë. Alan, goditja ti që blokohet, pretendojnë për 11 metrësh. Dhe ka 11 metrësh, ka 11 metrësh për skuadrën e Erzenit në minutën e 85 të sfidës. Një prekje topit me dorë dhe kartoni verdh. Shohim për kë. Me vrull Amir Karimanović, shohim goditjen. Në vizjet për para, goditja Amir Karimanović. Barazoj që shka, 1-1, në minutën e 87, Baraz pesh në Artush Muça, Barazoj Erzeni. Êshtë aji, njeriu që vendosë dhe njerë Baraz pesh në këtë sfit, e unë basin shansi lojtarët e Erzenit, nuk e krosojnë, përfundon ndeshja në barazim 1-1, një gol për secilën skuadër, një pik për secilën skuadër, nërko që janë dhe u qakat në fund mes Maçollit dhe Troplinit. Kjo nuk duhet tani në fundin e kësaj sfide. Unë dhejën qakrat që në fillim. Janë dhe u qakrat mes lojtarve tani në fundin e kësaj sfide. Që është futur dhe një tifoz. Sanis,
Ignatia fiton me poker golash ndaj Kastriotit duke mundur këtë të fundit 4-1 me dy golshin e Duamenës, Redi Kasës dhe më pas ishte edhe Jackson ai që vulosi këtë fitore dhe goli Grecës nuk mjaftoi për skuadrën krutane e cila vjojnë që të mbaj fundin e tabelës së klasifikimit, ndërsa skuadra Rogozhinase ngjitet përkohësisht në vendin e dytë pranë Abisnet Superiore. Sa i përket sfidës tjetër asaj mes Bylisit dhe Erzenit, skuadrat ndan pikët pasi ndeshja përfundoi 1-1, fillimisht do të ishte Skuerdinja i që dha avantazhin skuadrës Ballqiote, por më pas Karimanovic ka pika e bardhë dhe penaltis i dha një pikshin skuadrës Shiakas, edhe të dyja pozicionet e të dyja skuadrave nuk ndryshojnë në përfundim të këtyre ndeshjeve, por do të shohim se çfarë do të ndodhi edhe në sfidat e tjera që do të luhen ditën e nesërme. Do të komentojmë pikërisht për këto dy sfida, do të marrim prononcimet e trajnerëve apo të protagonistëve, por pa harruar që në përfundim të tyre do të kemi një intervistë me ish trajnerin e Dinamos, Neville Deden. Por nisim diskutimet për çfarë pa në këto 90 minuta me Andi Lilën dhe Ledio Panon. Andi, e nisim bashkë nga ndeshja mes Kastriotit dhe Egnatias, një poker gola që mund të themi është në kriz tashmë Kastrioti, pra e ka ende atë shansin për të shpëtuar këtë sezon? Për mendimin tim, kjo ndeshje u konkretizua ose u vendos nga kualitetet. Si Duamena, por dhe Hasa, ishin ata që bën golin. Dhe sfida një farë mënyre u vendos nga këto futbolist. Ndërsa përsa i përket interpretimit, skuadra e Kastriotit, në vlerësimin tim, sot zhvilloi një ndeshje shumë të mirë, pavarësisht 4 goleve, se nëse nuk e ke parë këtë ndeshje, do thua që ka qenë një kapitullim i vërtet i Kastriotit. Për nuk është vërtet, sepse mendoj që Egnatia sot do të reagojë cinike, me ato momente që ju dha mundësia, shënoi 4 gola. Dhe nuk janë pak realisht, por duke parë që episodi që Kacbufi doli me kartonin e kuq, dhe në këtë moment një penalti e shkaktuar nga Malota, mos gaboj, me një prekje topi me dorë, dhe humbja e kësaj penaltis nga Selmani, kur rezultati ishte 3-1. Nëse do të bëshe ky gol, 3-2, do të flisim ndryshe tani, sepse Kastrioti me fillimin e pjesës dytë e vuri për 15 minuta me një presion të jashtëzakonshëm skuadrën e Egnatias, ku bën një pressing ultraofensiv deri në linjat e fundit. Dhe skuadra e Egnatit kishte vështirësi në dalje. Por, siç e citova, në këtë moment Hasa ishte ai që bëri golin e 3-1-shit, pastaj 3-1 ne e dimë të punë. Sepse ti qetësinë që ti mundet edhe të dalësh me episode. Por ajo që un pash në këtë ndeshje të paktën, Duamena është nga ato futbollist që bën diferencën. Diferencën në një ndeshje futbolli e bën goli, ky futbollist bën golin dhe vlerësimi tim është një nga më të mirët e sulmit në kategorinë superiore. Një Egnatia Ledio që na vërtetoi që ditë të fitoi në shtëpinë e saj dhe madje edhe me poker golash. Është ajo që tha Andi, por un do të them që përveç rezultatit mua loja e Egnatia sot nuk më pëlqeu. Nuk më pëlqeu sepse prisej një Egnatia tjetër duke u nisur aq më tepër nga mosmarrja e pikëve në nga vështirësitë që ka pasur në ndeshjet brenda, sigurisht që Egnatia përsëri unë pash në vështirësi, edhe pse Kastrioti u ndëshkua, unë besoj, pavarësisht se Duamena e thash edhe në pushim, që Duamena bëri ndryshimin, bëri diferencën, por që gabimet e mbrojtjes së Kastriotit bën atë që edhe Duamena në rastet e golave të shënuar të ishte i vetëm dhe i pambulluar. Kështu që një sulmues i tillë nuk duhet lënë i vetëm.
Gabimet ishin të mëdhaja të Kastrioti, pavarësisht se është ajo që tha Andi që Kastrioti luajti mirë, zhvilloi mirë, e vuri për shumë minuta të paktën në pjesën e dytë, Egnatia në vështirësi, mund ta kishte ndëshkuar aq më tepër kur Egnatia ngeli me 10 veta dhe humbja e penaltis, pastaj ishte momenti më deciziv ku aty u mbyll loja, besoj, sepse edhe shënimi i golit 4 pastaj ishte një knockout. Një knockout. Mirë, do të shkojmë pikërisht në Egnatia Arena te Kevi, i cili është me trajnerin e Kastriotit, Çelan. Çelan, rezultati ishte vërtet i thellë, por ndoshta nuk reflektoi atë çka u dhan fushë, sepse Kastrioti pati shumë raste, humbi dhe një penalti, kishte momente që mund ta rihapte sfidën shumë herë. Për çfarë jeni më shumë keq? Ne pam gjithë ç'a ndodhi. Ishim gjatë gjithë kohës në kontroll të lojës, në kontroll të topit. Patëm ekuilibër, patëm qarkullim, bëm gabime, e them pa fri gabime amatoreske. Një mbrojtje jo në linjë, një mbrojtje e shkallëzuar. E kishim gatit mirë ndeshjen, e kishim menduar pikat e fota kundërshtarit. E kishim menduar si t'i shkonim në dublim, lojtarit më të mirë të ekipit kundërshtar, Sulmusit. Ju e patë mirë që neve patëm posedimin e topit, ne bëm lojën, kundërshtari bënte golat me cilësi individuale të lojtarit vetë. Kështu që patëm tentativa, u futëm lojë, pas 1-0, bëm 1-1, patëm raste për 2-1, si shfrytëzum, u ndërshkum, patëm penaltin, që ishte një moment kulminant i ndeshjes, që ose penaltia do bësh gol, do ishte tjetër vrull, do ishte tjetër entuziazëm. Gjithsesi, nuk jam i kënaqur, nuk mund të kënaqem thjesht për faktin që posedum topin dhe patëm raste. Në qofse ne marim parasysh rastet që patëm, unë i shof gjithmonë aspektin negativ, sepse ishin rastet të humbura. Në qofse marim parasysh ekuilibrin e ekipit, ishte një ekip i disekuilibruar. Ishte një ekip që e kërkonte zonën e rezistimit kundërshtare, pa stacione, pa shkallëzime. Këto ishin problemet më të mëdha që asë mësot. Gjithsesi, uroj dhe sukses ekipi kundërshtar, bëri ndeshje të mirë, shfrytëzoi rastet që pati, farë cilësive, kështu që nuk do të mbetet gjë tjetër veçse të pranojmë rezultatin edhe bëjmë smeti ndeshjeve të tjera. Studio. Andi. Përshëndetje, Çela. Pothuajse jemi në sinkron, bashkë për sa i përket analizës ju bët, edhe ne e tham pak më parë, për sa i përket nëse dikush nuk e ka parë ndeshjen, do thotë që Egnatia ka dominuar totalisht ndeshjen, por kjo nuk është e vërtetë, sepse Kastrioti kishte mundësi shumë të mira me interpretimin që ju i keni bërë ndeshjes, sidomos me fillimin e pjesës dytë ku keni kryer tre zëvendësime për një herë dhe keni bërë një pressing ultra ofensiv deri në linjat e fundit ku Egnatia kishte pothuajse të pamundur që të dilte. Por individualiteti e Egnatias bën që këtë skuadër të kishim këtë rezultat sot. Personalisht inkurajoj që të vazhdoni të luani me të tillë mënyrë, sepse na keni treguar vjet që ky Kastrioti kishte më pak pikë sa çka në këtë moment, por në fund fare arriti që të shpëtoj kategorinë. Pra unë t'inkurajoj. E kuptoj, shiko, është e vështirë që ta kërkosh këtë lloj mënyrë loje çdo ndeshje, sepse jemi me limite. Kur jemi me limite, pa tjetër që do ta kërkosh lojën brenda limiteve edhe me armët që ti ke, me armët që ti disponon. Tre zvëndësimet në pushime pjesë parë ishin të tre zvëndësimet detyrueshme. Të tre lojtarët kishin probleme kontraktimesh apo probleme të ndryshme. Ne kemi thënë dhe më para që unë kam shumë pak lojtar efektiv. Unë të gjitha arsenalin tim, gjitha armët e mia që përgatis kundra një ekipi kundërshtar, i kam të gjitha në fush. Edhe nuk kam asgjë në xhep, domethënë jam, më thon çka kam i ndjer të gjitha aty, kështu që kjo është vështirësia më e madhe. Patjetër që patëm shumë probleme, para se shpresim ultra ofensiv shkruajm, patëm shumë probleme. Nuk e di, ekipet e mia nuk janë të tilla. Ekipet e mia janë ekipe në ekuilibër, ekipet e mia janë ekipe që nuk humbin kaq shumë raste, por ndërkohë që dhe nuk krijojnë kaq shumë raste,
Unë dua ekipe në kulibër, dua ekipe që t'jenë cinike, një rast ta shfrytëzojmë në maksimum. Pra unë çdo gjë sot e kam parë, çdo gjë që ka ndodhur sot e kam parë zez, më thënë drejtë. Edhe një pyetje teknike të fundit. Vjet në fazën e parë, në dy fazat e parë deri në janar, ishte sulmuesi Morbek, që realisht ka bërë edhe gjërat pozitive. Ndërsa sot është Reginaldo ai që është majt sulmit. Është përdorë dhe Selmani shpesh herë, por a jeni kënaqur me Reginaldo të paktën me këtë zëvendësim që ju keni bërë gjatë kësaj faze? Shiko ç'ndodh andi, është një vështirësi shumë e madhe për ne trajnerat, sepse qof Morbek, qof Reginaldo janë lojtarë që vinë në pauzat gjata. Neve jemi detyruar t'i japim çfarë ata duhet të bëjnë brenda limitit fizik që ata kanë. Edhe kjo gjë na kondicionon shumë, sepse zonat e pressingut apo dhe sinjalet e pressingut i ndajmë me mesfushorët, me mesfushorët në linjëve të qendrës, kështu që për që këtyre lojtarëve t'u lum pak më shumë frymë, dhe më shumë energji në fazën kur marrim topin. Kështu që patjetër që këta duan kohën e vet. Ne kohë s'kemi. Do të them pritëm Morbekun 2 muaj. Iku Morbeku, erdhi Reginaldo, edhe Reginaldo patjetër që do kohën e vet. Kështu që ne kohë s'kemi, kështu që më thuaj ti mua çfarë duhet bëjmë. Jemi të limitizuar. Kjo është gjithë problemi. Kështu që shpresojmë që me marrjen e anës fizike, me punën, pa tjetër që nga durën rezultatet, që të shtojmë edhe entuziasmin, arritet edhe besimi, që të hymë loj ndoshta, për në të kategori. Mirë, e falenderojmë trajnerin qëjta. Për sukses. Sukses. Ju falenderojmë. Dhe shkojmë pak në bat, shojmë aty Gentian Alinanin, na tregoj pak për situatën e asaj ndeshje që pati gjithçka brenda. Po, Klevisa, e që mund të them për momentin është që është vendosur qetësia këtu në Adush Muça të Ballçit, një situatë tensionuar më kot në fundin e ndeshjes, ku ka pasur konfrontim mes lojtarëve, megjithatë pas shumë minutash, duket se nuk ka më diçka të tillë. Të dyja skuadrat në momentin ndodhen në dhomat e zhveshjes, ndërsa ka filluar të boshatiset stadiumi nga tifozët e Erzenit, të cilët ashtu siç e do rregulloria, qëndruan në disi të bllokuar aty për shkak të forcave të policisë, për në mënyrë që të pastrojë perimetrin nga tifozët vendas të Ballçit dhe në këtë mënyrë ata kanë shkuar për të marrë autobusin e tyre për t'u larguar. Sa i përket situatës së Mehmetit, ai është transportuar në spital për të marrë ndihmën mjekësore, pas asaj çarje që psojnë në kokë dhe duket se është mirë për momentin nga informacionet e fundit që kam, do të transportohet me një makinë të vogël, ndoshta jo me gjithë skuadrën që do të kthehet drejt Shijakut. Pas pak do të kemi një prej trajnerëve në lidhje direkte. Ok, Gendi, do të jemi pak më vonë bashkë. Nisim flasim pikërisht për këtë ndeshje. Ledi Osipe, një barazim mes Bylisit dhe Erzenit. Mund të themi që mbeten të kënaqura skuadrat në fund? Po, përveç asaj ndodhje që ndodhi në fund, pastaj unë besoj që gjatë gjithë ndeshjes Bylisi kishte një epërsi. Kishte një epërsi dhe kishte një dëshirë më të madhe për ta fituar. E kemi thënë që mungesat e shumta të Erzenit bën që Erzeni mos ishte në 100% që në saj dhe mos dilte në lojën e tij. Megjithatë, unë besoj që rezultati 1-1 është i drejtë. Është i drejtë për vetë mënyrën dhe për vetë mënyrën se si erdhi loja, pavarësisht se në pjesën e dytë Bylisi e kishte një epërsi derisa shënoi golin, po mbas shënimit të golit sikur u pa një vetë kënaqësi, e uli pak ritmin edhe me ndryshimet që u bën, të paktën edhe ndryshimi i zgurës, po edhe ndryshimi i Loran, për mua mund vononin pak më tepër sepse ishin dy lojtarë që japin kanë potencën, kanë atë personalitetin e tyre për të ndryshuar dhe për të mbajtur ekipin në mesfushë dhe nga krahu i majt. Kështu që mund të them që ishin lojtarë të rrezikshëm që edhe Erzeni mund të kishte frikën tek ky krah. Kështu që besoj, urdhon. Që të shkojmë pak tek Kevi, okay. Se është duke na pritur jo me një, po me dy futbollistë, me Kasën dhe Kacbufin. Sigurisht jemi me dy nga protagonistët e kësaj sfide fillimisht, po ecim unë me pyetjet e mia dhe pastaj ju lë fjalën juve në studio për dy futbollistët.
Gjohem studio? Po, jemi okej, Kevi. Okej. Kacbufi, një fitore shumë rëndësishme sot me Egnatin që momentalisht në qitet në vendin e dytë. Sot titular, bët gjithashtu një ndeshje të mirë, pavarësisht e përjashtojmë momentin e kartonit kuq, por pjesë parë bët shumë mirë. Në radh parë, duhet të kërkoj falje çunave për kartonin e kuq, se ndeshja mund të shkonte edhe më keq pas kartonit kuq, ishim meritar mangut. Sa për fitoren, jemi përgatitur gjatë gjithë javës dhe çdo ndeshje hyn për 3 pikë. Ska problem. Sa po merr nga eksperjenca e Malotës, Atandës, janë t'je një mbrojtës i ri dhe besoj po të ndihmojnë goxha. Pa tjetër që po, Malota është ka mirë gjdo ndeshë, gjdo servitje, Atanda po ashtu Musta dhe shumë lëtarë tjerë më përkrajnë, gjdo servitje dhe gjdo ndeshë, më japën kuraju. Një pytje për Kasën, goli parë me Egnatia në kampionat, saj lumëtur për këtë dhe për këtë fitore sot? Primo gol, diqe, në kampionato, kando sei contento? Primo gol, sono contento, ma lavoro per aiutare la squadra, per farne sempre di più. E questo, continuo a lavorare sempre, tutte le settimane al 100% per dare contributo alla squadra. Gol i parë për mua, jam i kënaqur dhe punoj për shënuar dhe do vazhdoj të punoj gjatë gjithë kohës për këtë. Si e shef vetë në kampionatin shqiptar, si po ndihesh, çfarë mendon për të ardhmen? Një vijim eksperiencë në Shqipëri apo një kampionat tjetër, një skuadër më e fortë? Cosa pensi per il campionato Albania? Cosa pensi per il tuo futuro? È un campionato tosto, è molto duro. Quando sono venuto qua mi aspettavo questo perché la società prima di venire mi ha spiegato tutto. Un campionato tosto, ci sono anche giocatori di qualità. Posso fare la differenza in questo campionato solo le mie qualità. Devo fare la differenza. Vediamo come andrà. Është një kampionat shumë i fortë. E prisë se të ishte kështu, sepse edhe drejtuesit më kanë thënë që do jetë kampionat i fortë. Këtu ka lojtarë me shumë cilësi, por unë do bëj diferencë me cilësinë tim. Studio. Vetëm një pyetje nga Andi. Alex, përshëndetje. Andi Lila. Përshëndetje Andi. Normalisht je një futbollist që unë të kam stërvitur në disa raste dhe pa diskutim i di cilësitë tua shumë mirë. Pres akoma më shumë nga ty. Dua të jesh ai profesionisti që ke qenë gjatë gjithë kësaj kohe, që je stërvitur fuqishëm dhe shpresoj shumë që tani më nuk je më ideal i ri, je datë lidhje 2001 dhe duhet të avash duhet bësh lideri i mbrojtjes Egnatjes dhe më pas shikoj me stacione të tjera në karrierën tënde, pse jo edhe jashtë Shqipërisë, sepse i ke të gjitha aftësitë. Kurse për sa i përket Hasës, normalisht ai ka dalur nga Akademia e Parmës, më aq sa un kam lexuar për të. Dhe pa diskutim është një futbollist që ka shumë cilësi. I ka dhënë shumë cilësi Egnatjas, por nga ana tjetër duhet t'ia thuash këtë Hasës që shqipen duhet ta mësoj. Në intervistën tjetër duhet të flasim shqip me të. Andi dice che l'altra intervista deve parlare albanese. Ah, sì, scusa, chiedo scusa. Fal. Tot fal tot për. Vash. Në intervistën tjetër, të duam të flasë shqip. Po Alex. Në altra intervista parë albanese. Sì, sigurisht. Andi, shumë faleminderit për fjalët. Do në çdo ndeshje unë mendoj të bëj më të mirën tim, por nervat do mundohen të qetësoj pak. Sepse nervat ndikojnë negativisht tek unë në fushën e lojës, por që do mundohem siç theti të jem ai profesionisti. Dhe shumë faleminderit për fjalët edhe një herë. Mirë suksese. Falenderojmë Redi Kasën dhe Kacbufi dhe shkojmë një herë tek Genti në Ballsh, është me trajnerin e Erzenit, Kaplanin. Po, Kevisa, me trajnerin e Erzenit, cilin dua ta pyes tani si ndihet pas kësaj ndeshje shumë e vështirë, mbi të gjitha edhe situata shumë e vështirë për skuadrën tuaj, shumë dëmtime, shumë mungesa. A është ky momenti më i vështirë ndoshta i sezonit edhe sa besim keni që mund dilni nga kjo situatë? Besoj, kjo ishte një ndeshje shumë e vështirë, kishim parashikuar që ishte një ndeshje shumë e luftuar nga të dyja skuadrat. Mendoj që ne vishim nga një barazim dhe kundërshtari vinte nga një humbje në fushën e vet dhe do ipte gjithçka për pikat maksimale. Mendoj që fillimin e lojës vujtëm pak disi presionin e kundërshtarit, pastaj gradualisht arritëm të paraspeshoshim lojën, filluam duke parë dhe të porta kundërshtare. Mendoj që
ishim në ekuilibër në të gjitha situatat. Kurse për pjesën e dytë, mendoj që patëm pak problem në qendrën e mesit fushës, sikur i lam pak hapësira kundërshtarit. Duhet parë dhe pak me kujdes goli ekipit Ballshit, sepse ishte një moment që lojtari jon ishte i goditur dhe ishte shtrirë në zonë dhe mendoj që do të kishe pak fair play, mendoj unë, nga ekipi Ballshit, gjë që nuk ndolli. Mendoj që besuam deri në fund, siç e thelle ti në fillim që ne vim nga shumë dëmtime, por edhe pjesa tjetër e skuadrës mendoj që u paraqitën mirë dhe dhan shpirtin fushë çunat. Mendoj që po duhet kishim kërkuar pak më tepër edhe mund ta merrshim 3 pikshin. Studio. Ledio. Sigurisht një pikë me shumë vlera ka plan mbas kësaj ndeshje. Një ndeshje e vështirë, ashtu siç e that, por që un besoj që Erzeni ka potencial më tepër për të luajtur shumë më mirë. Sigurisht që mund të fitonit, por që sot nuk dhat maksimumin. Sa do ndikojnë për vazhdimsin këto shumë mungesa që keni? Po shpresoj që po ta vini re që ne bëmë një ndrim të detyrueshëm po në mbrojtje me lojtarin e fundit tonë Eng, edhe i u dëmtua dhe doli i dëmtuar nga loja. Mendoj që shpresojmë që në ditët vazhdim të na rikthehen lojtarët e dëmtuar, plus që kishim edhe lojtarë me kartona sot që kishin pranishëm. Andi? Përshëndetje Kaplan. Normalisht një pik në një fushë të vështirë, duke parë që skuadra e Bylisit është në vendet e fundit tabelës klasifikimit edhe dihej normalisht që do të tentonte që nga fillimi që t'ju vendin vështirësi edhe në presion. Nga ana tjetër, dalja me i dëmtuar Jenk dhe spostimi i Krivicic në qendër të mbrojtjes dhe spostimi i lojtarëve futja e Kaplanit duke bërë me një 3-5-2, normalisht skuadra ju e ka ekuilibër, ndërsa ndeshjen e sotme, kjo pik mendoj që ka shumë vlera, duke parë që në dy ndeshjet e ardhshme ju i prisnin shtëpi me Egnatian dhe me Kuksin. Pra, mendoj që kjo kohë gjatë barazimesh, keni bërë 13 barazime, në mos gaboj, mendoj që i ka ardhë koha që Erzeni edhe duhet fitoj, sepse barazimet si brenda fushë dhe jashtë fushë, normalisht të mbajnë ato pozita ku jeni dhe sot vend 5, ndërsa fitoret ju ngjisin tabelën e klasifikimit. E them këtë duke parë që kontingjent dhe në organikën tuaj ka futbollistë me shumë cilësi, ç'është e vërtetë. Po, e vërtet është, Andi, por duhet kemi parasysh edhe, kemi pas edhe shumë dëmtime, mos harrojmë diçka që fusha Ballshit është fush shumë e vështirë dhe skuadrat më tradicionale këtu kanë hasur shumë vështirësi dhe mendoj që edhe një pikë këtu në Ballsh është me vlera. Por mendoj që në ndeshjet e ardhshme ne do kërkojmë gjithmonë, sepse ne dihet që nuk hym lojë për barazim, hym lojë për fitore, po ndeshja i ka të treja rezultatet brenda. Ne do kërkojmë të marrim maksimumin, ne mendojmë për ndeshjen e Ignatit, sepse ndeshja e Kuksit na duket pak larg, se ne shohim javë mbas jave. Mirë, falenderojmë trajnerin Kaplanin. Suksese në vazhdim dhe do të rikthemi edhe njërë tjetër të Kevi, i cili këtër është me trajnerin e Ignatias, e të lirë të Tovën. Të Tovë, një fitori me rezultat thellë, çfarë ju kënaqi më shumë, golat e shumë çënuar, apo dhe vetë fakti që më në fund riktheheni në fitore tek stadiumi juaj, ishte kthyer gati në një tabu, mungonte prej kohësh fitoria. Shumë vërtet kjo. Pikë së parë desha të falenderoj çunat, dhe pikë së dytë ishte ky ngërçi që tha dhe juve, fusha jon ishte kthyer në një makt psikologjik, kështu që besoj që ja arritëm fitonin me një lojë që besoj që e dominuam. Patëm dhe ne luhatjet tona, sidomos në momenti kur doli Kacbufi me të kuqe, po ishte dhe fat, po themi për ne, humbja penaltis nga ana e Kastriotit, sëse mendoj që aty mund ndryshoshin gjonat. Por fal kësaj, qunat u mobilizun, dhe kështu që shënum dhe golin e 4, kështu që gjithë gjë përfundoj. Studio. Andi. Përshëndetje Edlir, edhe urime për fitoren në këtë fazë të kampionatit është shumë rëndësishme, 3 pikët se sa loja. Përshëndetje. Sot skuadra juaj u tregua një farë mënyre, u tregua cinike,
duke i shfrytzuar maksimalisht rastet që ju paraqiten dhe shënuat 4 gola, por nga ana tjetër mendoj, sepse e thash u treguat cinike duke parë që skuadra juaj nuk është që prodhoi atë lojën e Gnatias që nëna ka kënaqur, por në këtë fazë sezonit që jemi, më të rëndësishme janë pikët se sa loja. Nuk e di a je edhe ti dakord me këtë analizë shkurtër që u bë. Po, është vërtet, Andit, tani duhen pikët. Këto ndeshje, sidomos në fazën e tretë, i fitojnë trajnerët. Ti ke luajtur vetë futboll, je i vetëdijshëm ke kjo pjesa. Gjithmonë ne duhet jemi kujdesshëm ke kjo pikë e kampionatit, sepse sidomos sot ne ishim që 3 pikë të lëna mund të shkonin poshtë në tabelë dhe 3 pikë marra na ngriti paktën në këtë moment ku jemi në vendin e dytë. Mendojmë për ndeshjen e rallës tani, sepse kjo ndeshje përfundoi, sigurisht që thym këtë pjesën psikologjike tek stadiumi jon dhe besoj jam i kënaqur për këtë. Tetova, normalisht Duamena, vlerësimin tim është një nga sulmuesit më të mirë që ka Superliga jon, me ato që kemi parë në fushën e lojës, dhe nga ana tjetër sot ju keni aktivizuar Kasën dhe Lilën nga minuta e parë. Sa të kënaqur jeni, sa i kënaqur jeni nga këto dy elementë? E kemi diskutu dhe për para, ne kemi kontingent letarësh, ishin sot 3 mungesa, si që isha Tanda me Paulaskën, që ishin me kartona, plus edhe Jacksoni, gjatë javës ka shfaq probleme në tek muskut e këmbëve, kështu që mendoj që qunat që u paraqiten në fushë sot janë për të përgëzu, sidomos pjesa sulmit. Nuk du të regohem modest, po Rafaeli është, nuk është akoma në 100% në vetë. Është lojtar që ka potencial shumë të madh. Duamena, apo? Po. Rafael Duamena. Aha, okay. Edhe diçka të vogël, patjetër duhet ta përmendim Tetova. Mendoj që pika kulminante e ndeshjes sot ka qenë pritja e penaltisë nga portieri i Sherr. Po. E thash edhe përpara këtu që momenti pritjes penaltis ishte si një marsh më tepër për skuadrën tonë, sepse aty mund ndryshonin shumë gjëra, mund të bënte ndeshja 3-2, ne ishim me një lojtar më pak, kështu që gjërat nuk mund shkonin dhe mirë për neve. Mirë, faleminderit Tetova. Faleminderit. Dhe përsëri tek Genti, e shohim që është me trajnerin e Bylisit, Shensoin. Po. Profesor, si e vlerësoni këtë ndeshje? Shumë raste të humbura nga skuadra juaj, në pjesën e parë dominuat kundërshtarin, nuk arrit të shënonin dot më shumë se një gol për ta mbyllur ndeshjen, pastaj u barazua. Po, shikoni, jam njerë kur erdha para Vllaznisë dhe Kastriotit nuk luajtëm mirë, por luftuam mirë me ato ndeshje dhe fituam vetëm në dy luftime dhe me zemër fituam lojën, por ma vonë une filova me filozofin teme të lojës të kapim një ritëm, një tempo lojës edhe me Ignatjen edhe me Erzenin, që ka që luot futbolin, pjesën e parë dominuam totale, kryuam disa raste pjesën e parë me shënojon një gol, 2-3 gola Erzeni s'na boni asgjë në pjesën e parë, edhe në pjesën e dytë fillon njëjtë me një ritëm të lartë, me një tempo edhe zotrimi topit, kemi dominuar në fush si skuadra, edhe bonem edhe golin, por ma vonë një penalti, nuk e di me njerë pashku të vari penalti si e parë aty, sepse shumë lojtarët ishin aty, kisha që në shumë ma drejt me shku të vari edhe në mubint njerë arbitri që është penaltia, sepse edhe me Ignatjen, shumë lekt po na japin kartonat verës. Kartoni parë me Ignatjen Damçevski shumë lekt, edhe mandej kartonin e dytë të verdhë, karton kuqe dhe penaltia. Diqysh do fuqiat, fsheft, anglishtojnë hidden forces në Shqipëri, s'po na lejon me vazhdu edhe me tregu futbolli shqiptar, që Ballçi edhe Bylisi gjithmonë luajnë futbol pozitive. Do vazhdojmë edhe do luftojmë edhe me ato fuqiat hidden forces, fuqia fsheft, edhe deri në fund kampionatit opinioni futbolit shqiptar ka me pa një Bylis që lën futbol pozitive, jo negative. Studio. Edja. Është një nga ato ndeshje që ne Bylisi na ka
na ka mësuar të bëj, të më thënë të luaj mirë, por mos shënoj. Sigurisht që këto dy pikë lëna do ndikojnë e curin e Bylisit. Ju vinë 4 ndeshje shumë të vështira. Shkonin Kukës, vjen Tirana, shkonin Shkodër, luani me Kastriotin. Sa të vështirë do ta keni, për sepse jeni në një pozicion shumë të vështirë në renditje. Po, ashtu është, por s'ka dalim prej, une nuk daloj skuadrat. Këndështari është këndështar, por mu japi vetëm respekt sa vynë, respekt optimale skuadrës me këndështarët që lozjeve. Une vetëm marëm si trener me bo lojen sama kvalitet qa që po mirë, ma tepër me lujtë mirë, unë e mirëm me skuadën time, për kundështarët nuk dadoj unë i kundështarët, por ashtu do këtë prej jashtët që janë më vështirë ndeshet, por do shtë ndodhët që i ma lekt dalin, sepse për mu Erzeni, ndesha me Erzeni ishte një derbi, nuk është vetëm derbi ku lën Partizani edhe Tirana, por është derbi edhe poshtë që luftojnë për bjetes. Jo, unë thash për shënimin e golave, dhe më dhënë ju prodhoni loj, por nuk keni atë prodhimtari në shënimin e gole, pra ndaj thash që vinë ndeshet vështira në këtë, sepse Bylisin a kam suar që mund të fitoj më letë jarë se sa brënda. Pra ndaj thash se qëfar mund ndryshoj Bylisin në ndeshet në vazhje, sepse shënimi i golave për mendimin tim është një pik shumë dominante të Bylis. E shumë mirë, Konstantini, konstatacioni shumë mirë, po më pëlqen, ashtu është. Nuk është qëllimi i futbolit me kriju gola raste, por qëllimi i fundit është me realizu, që do të thotë realizimi, edhe në tregti. Nuk është qëllimi një fabrikës me prodhu këpucat, për shembull, por nëse e shetë këpucat, atëre ata fitojnë leka. Por nëse këpucat rinë në depoje, atëre falimentojnë edhe fabrika. Njëjtë është edhe një skuadër, nuk është qëllimi vetëm me kriju sa më tepër gole raste, por duhet me realizu. Që do të thotë, me qëtë loj bukur, duhet punojmë edhe pak për realizim. Pak më tepër për realizim. Shënsoj, përshëndetje. Andi Lila e më. Normalisht, keni bërë një metafor shumë bukur me fabrikën e këpucëve, edhe më pëlqeu. Por unë kam një pyetje teknike për ju. Në stolin rezervë, sot kam parë Ruçin dhe Jankun, po sidomos Ruçin, që është nga do futbolist që në momentet caktuar është aji që bën vertikalizimin për sulmuesit, pra kjo që i mungon Bylisit, që i mungon goli. Pse vepruat këshu që Ruçin e aktivizuat në mesin e pjesës dytë? Po, e analizuam njerë kundështarin, dhe ishtë me tre lojtartë, me Eskerdinjon, me Loranin, edhe me Macolin, me Atrekanshin, me dominun në fush, Ruçi është një lojtar ma vertikal, a njërë deshtëm me dominun në fush, ma ndihë në pjesën e dytë, edhe si që edhe bonëm, lujtëm me Ruçin. Ato ishte planet e mija, plan e A, B, edhe C, gjdo të njerë e ka, analizon me kundështarin edhe planifikon me cilën lojtarë maksimumën me marë. Ruçi është një 20 vjeqar një futbolist shumë me perspektivë të mëlar, por nuk është një mespëshori klasike, por është një lojtarë si gjysëm sulmus edhe gjysëm mespëshor. Ma tje për ofanziv, por atë këto ishin planet e mija për qëndeshe. Tek planet e juaja, A, B, C, që thoni, kam një pyetje drejt për drejt. Lajthia është aji që më i rezikshmi në planet e tue? Ma atë që nga ka të rëguar, këto ndeshët e fundit, ka të rëguar performantë shumë një. Për, ashtu, nuk e kemi shumë alternativa aty, nga u lëndu edhe me qëtë loj që për lozim, por edhe nuk e kemi fatë, sepse Felipe që ishte lokomotiva i skuadrës Bylisit u lëndu, edhe ka api një formë shumë të bukur me muë,
ishte tha kënaqësime punu me tyë, edhe ngriti performancën ja 20% më lart Felipe, por për fatkeqësi Akilesin e këputi edhe s'ka me qenë dhe në fund kampionatit. A Lajthia, Lajthia është një lojtar cili e ka karakteristikat motoristike fantazi, njeri me qenë gjeloz me papër e jashtit, shpejtësin, eksplozivitetin, por ka pak probleme në, në kreativitetin atje para portës, nuk është i vendosur para portës, para portjeve mbrojtjes, që to duhet pak me punu se momentalisht nuk e kemi alternativat më tjera, por jam gjithnaqër edhe me Lajthin, edhe ai do gditë performanse me muje sa, sa ma lartë. E kemi edhe 12 deshje që aty janë 12 deshje aty janë 36 pika potenciale, edhe jemi kandidat të fitojmë 36 pika. Sa fitojmë, shofim në fund kampionatit. Mirë, e falenderojmë na gjithë shensoj, suksese në vazhdim. Dhe vazhdojmë pak diskutimet këtu për ato dy sfidat për të mbyllur gjithë shka, Ledjo. 5 fitore, e tham, janë shumë për Erzenin. 5 deshje pa fitore. Sa ndikojnë dhe këto dëmtimet, ose sa ndikojnë... Janë 4 barazime dhe një umbjë, mësë... Po. Edhe ai zonë ka fituar me Vllaznin 3-2 Durrës. Ja tha edhe Andi, sigurisht që barazimet edhe jashtë janë të mira, sepse është pika për është varet nga shumë anë, merret nga shumë anë, edhe nga ana psikologjike, humbja pastaj të demoralizon, por që një pikë vlefshme, por që nuk është gjithçka, sepse të mban në ato ujra ku je. Nëse do të ecësh përpara, duhet të fitosh. Tre pikësi t'jep entuziazm, t'jep dëshirë, të ndryshon psikologjinë, kështu që e mirë është barazimi, por mirë fitoria është diçka tjetër. Erzeni është skuadra, me lidhje të bëjtë bashkëpunim, Erzeni është e vetme skuadra që ka vetëm 5 humbje në kampionat. Ka humbur shumë më pak, ka humbur pak, por ka barazuar shumë. Mendon që dy ndeshjet e ardhshme që kanë shtëpi duhet i shfrytëzoj maksimalisht. Nëse do të tentojë kupën e Evropës. Mos harrojmë që ka dy ndeshje të vështira. Ignatia është një nga ato ekipet që më mirë luan për jashtë se sa brënda. E pam dhe sot pavarësisht rezultat, por që mua Ignatia dhe Kuksi personalisht nuk më kënaqi Ignatia, loja e Ignatias në përgjithësi. Ndërsa jashtë është më e lirshme, luan më shpejt sepse është më ka sulmues më cilësor dhe kur vjen hapësira në shtatë ata kanë kundërshtim. Mos harrojmë që deri para dy javësh Ignatia ka pas bashkë me Tiranën ka pas mbrojtjen më të mirë të kampionatit, kështu që të kesh një mbrojtje solide dhe të kesh sulmues shumë kualitativ, 20 gola besoj që jashtë 18 ka Tirana psuar. Kështu që është mirë. Shkojmë edhe një herë tjetër për herë të fundit te Genti, i cili është me autorin e golit për Bylisin, Skuerdinja. Po, Klevisa, me autorin e golit Bylisit e Skuerdinjën, cilin do t'a pyesim tani për emocionet e golit par dhe për faktin që skuadra nuk arriti ta fitonte këtë ndeshje. Kuan dush emocionet për i gol kundra Erzeni e por il fatto che non avete vinto. Muito feliz, né? Com o primeiro gol com a camiseta do Bylis, né? Infelizmente... A situação, já shumë i lumtur për golin e parë me fanellën e Bylisit. Infelizmente a vitória não veio, tomamos um gol novamente de pênalti no final da partida, né? O intuito era vencer essa partida que era muito importante pra gente. Më vjen shumë keq që nuk arritëm ta fitonim ndeshjen, që ishte shumë e rëndësishme për ne, por edhe për tifozët që ishin në stadium. Né, mas é continuar trabalhando, temos um jogo importante, né? O próximo jogo contra Cooks, né? Adversário direto, né? Nós. Ne do të vazhdojmë të punojmë për ndeshjen e ardhshme që do ta luajmë kundër Cooksit, që është një kundërshtar direkt i Yni. A equipe vem evoluindo, né? Fazendo bons jogos. Acredito que a gente vai conseguir deixar o Bylis na Liga Superior. Skuadra po luan mirë, fakt, do të provojmë që të grumbullojmë sa më shumë pikë që skuadrën e Bylisit ta mbajmë në superiore. Kuando convida ciao a vetë që Bylis sarà in superiore. Não entende. Quanto confias que Bylis? A gente está muito confiante, né? A equipe vem evoluindo, o professor chegou, deu uma cara nova à equipe, né? A equipe vem jogando bem, a gente está muito confiante que vamos conseguir deixar o Bylis aí na Liga Superior.
E pyeta se sa besim ka që skuadra Bylsi do të qëndrojë në elitën e futbollit shqiptar në superiore. Skedinja thotë që kemi shumë besim realisht. Trajneri i ri ka sjell një lojë të mirë, një lojë pozitive për skuadrën. Të gjithë besojnë që mund të qëndrojnë të luajnë në superiore dhe sezonin e ardhshëm. Qofse keni ju ndonjë pyetje për Skedinjën? Kemi diçka? Realisht komplimenta për përkthimin Genti, sepse duket se ti fole spanjisht dhe ai ta kthente portugezisht. portugezisht. Pra linja latine është e qartë, domethënë që ti e flet. E kuptoj pak, e kuptoj. Por realisht Skedinja është një futbollist me cualitet në kampionatin shqiptar, një numër 10 i Bylisit. Dhe ju urojmë shumë suksese në të ardhmen me performancat e tij në fushën e lojës. Obrigado, né? Obrigado pelas palavras. Eu venho trabalhando bastante para poder ajudar o Bylis, né? E acredito muito que depois que o primeiro gol saiu, eu vou, né, continuar ajudando, vou ajudar mais com gols, com assistências e vamos trabalhar para que o Bylis permaneça na Liga Superior. Falenderoj në Skerdinja për fjalët pozitive. Thot që shpresoj që pas këtij goli të vinë edhe gola të tjerë, ndihmoj skuadrën që të grumbulloj pikë për qëndruar superiore. Kjo duket se është tema kryesore e tij në këtë deklaratë. Sukses. Mirë Genti, faleminderit. E përshëndesim dhe Skerdinjën. Dhe përpara po thoja Andi të bëjmë pak një analizë për taktikisht ashtu siç ti ke dëshirë, sa i penalizoja zvendësimi i Jeng, pra i mbrojtësit më pas me kaplanin që futi përsëri kaplanin në fushën e tij për të ndryshuar skemën. Pra sa ndikojnë këto dëmtimet në lojë? Përpara se të dalë këto dëmtimet, pa diskutim Oversport një nga gjërat më pozitive që ka është promovimi i futbollistave, ndërsa nga ana taktike, patjetër që dëmtimi i Jeng e kushtëzoi trajnerin Kaplani që Krivicic ta kaloi qendrën mbrojtjes, por ishte një forcë nga mesfusha dhe ta kthej mbrapa. Po problematika ishte midis linjave që u ça tek momenti i golit, nëse regjia mund na e vendosi, është në përpara se psimit golit. Goli erdhi nga krau i djathtë. Nga krau i djathtë i Erzin midis linjave dhe midis gjysmë hapësir. Dhe ishin dy raste identike. Ky është rasti i parë ku Kaçori nuk koordinohet ashtu si duhet me kokë, ndërsa rasti tjetër po në të njëjtin aksion vjen dhe goli i parë i Bylisit. Pra është kjo ndryshimi i pozicioneve midis Krivicic që u spostua në qendrën mbrojtjes së bashku me Ilias. Ja ky është momenti. Ky është momenti i golit e Skerdinjës. Pra është identik, janë identika aksionet, vetëm distanca është 30 ose 40 sekonda. Pra ishte momenti që duhet futbollistët vetë fushën e lojës. Po të shojmë, janë tre lojtarë të Ballshit, me 7 lojtarë, mos 8 të Erzenit. Por që ndryshimi është që pozicioni i lojtarëve janë të gjithë shtyllë parë. Janë të gjithë në shtyllë parë dhe asnjëri në shtyllë dytë. Pra vendosja e tyre në zonat respektive është gabim. Këtë e veri shpesh herë si në kampionat shqiptar, tek moshat, sepse tek akademit, që gjithmonë kemi vërshësim shtyllën e dytë. Të gjitha kanë mendje Getobi dhe nuk kanë mendje në zonat. Ja, shikoj, ky është momenti. Janë 5 lojtarë në shtyllën e parë dhe... Po ta shohësh, vetëm këtu janë 5 lojtarë me 2. Pra, është Kaçori, është dhe Skojdinja, dhe janë 5 lojtarë, janë për pare ke shtylla e parë. Pa tjetër. Që është një gabim vendosje. Duke parë që ky futbollist Skerdinja është numër 10, pra një mesfëshor sulmues. Pa tjetër duhet të jetë i mbuluar nga numri 6. Jo, edhe sikur mos. Nga dy numrat 6 që ka Erzeni. Edhe sikur mos të jetë i mbuluar, aty duhet të ketë një lojtar, sepse është zona vetvetiu që duhet të ketë lojtar. Ose spostimi i gjithë mbrojtjes. Pa diskutim, njëri duhet të jetë ke topi, dy të tjerë duhet të jenë nga mbrapa diagonal, kemi thënë gjithmonë mbrojtësi. Prandaj vendoset mbrojtja diagonale, edhe mesfushorët futen në zonë kur topi është në fundore. Pa që më tepër që janë... brenda 30 sekondës kapesh dy herë në të njëjtën situatë. Pa diskutim. Pra... Mm-hmm. Mirë, me që po diskutonim për superioren, e jo i uroj mirë se ardhje në Tipe Gole dhe ish trajneri të Dinamos Neville Dede, pse jo të na thot edhe ai diçka për këto dy sida, për të vijuar më pas me derbin dhe të tjera diskutime. Dede, të përshëndesim. Përshëndetje Klevisa, përshëndetje edhe Andit dhe Ledës. Përshëndetje. Mirë, mund të na jepni dhe ju një mendim për të dy sfida që sapo u luajtën, rezultatet e tyre? Të jemi sinqert, e shijova më shumë, ndoshta sepse prishmëri më të mëdha në tek Bylis Erzeni, duke menduar që edhe Egnatia zhbllokoi shpejt rezultate, po bënda një ndeshje interesante.
në ekran televizor, në ekran telefoni aplikacionit. E tipos. Me gjitha të ndër të po nga që... cila, nga cila prisje më shumë, nga Bylisi apo nga Erzeni? Apo për ndeshje në përgjithësi? Kisha prisje më të mëdhaja, besoja që do luaj më shumë, po më shumë luajt me nervat dhe pastaj ashtu si u zhvillon ndeshja, shumë lojtar, shumë mungesa Erzeni, besoj që Erzeni e doli të merr një barazim. Luftoj dhe besoj deri në fund. Bylisi mund të bëjë diçka më shumë, kemi sinqer. Nuk dua që të merrem me anën taktike sepse i futem pjesë Sandit edhe Dedës. Do thoja që pash një jetën e Erzenit që na ka mësuar gjithkohon, pavarësisht mungesave nuk dorëzohen deri më në fundit dhe arriti. Pavarësisht se nuk po krijonte dot sa duhet përveç një rasti kur fituan një top me fush. Qëse e kujtohet që humbi Karimanovic një rast, pjesa tjetër pastaj ishte gjithçka ishte rëndjushme, po fare durimi, lufta edhe nuk u dorëzuan në asnjë moment, u shpërbyer edhe Erzeni. Mirë, dhe flasim pak tashmë për largimin tuaj, ja, nga Dinamo. Si ishte ky vendim? I shpejt, çfarë ndodhi? Unë besoj që Dinamo ka një skuadër të mirë. Skuadra ka qenë aty, është dhe të jetë aty, e armja është sigurt. Mardhënit e një klub, fillojnë gjithmonë me dashuri dhe me lullë dhe pasaj në duhet. Ndoshta dhe jo në mënyrën e duhur. Unë besoj që unë në mënyrën e duhur sporti vis, sepse klubi ndërprerë Mardhënit, kjo është e vërtetë. E ka postuar dhe në faqet e zyrtarë. Unë e vi kënaqur për punën që kam bërë atje dhe bashkëpunimin që pata me njerëzit. Ndoshta fitoria e fundit tregoi që skuadra ka qenë është dhe do të jetë aty. Por në dy përbëndën të fundit me Burrelin edhe me Rade, ndoshta nuk ishte trajneri i tutur. Po mos ndoshta dhe lojtarët nuk po ju përgjigjeshin në fush, sepse në një deklarat ju keni thënë që nuk po e njohë më skuadrën time. Është vërtet, nuk e mohoj dot ato që kanë thënë, sepse. Pastaj i bje që unë të kemë standart, nuk kam vetëm një standart, dua që njerëzit punojnë dhe t'japin më të mirë. Në kjo skuadrë e kam bajt krymë në këtë sritë. Jemi edhe besoj kjo skuadrë të dore këtëme të mbajt për sëmijë. Në ato dy javë, nuk ishim njëtë të njerëzit po punojnë bashkë që të fanë, kjo është vërtet. Neville, përshëndetje. Andi, përshëndetje. Realisht, kënaqësi që e përballë nesh, të paktën me mua është pak e veçantë lidhja jonë, për arsye se ndeshja e fundit e juaj me kombëtaren ishte e para e imja me kombëtaren. Gjithashtu kemi qenë pjesë edhe si futbollist tek skuadra e Tiranës, por ke qenë edhe trajneri im tek skuadra e Tiranës. Përsa i përket si futbollist, normalisht sepse gjërat harrohen, se aq dinamik ka kjo gjë edhe harrohen shumë shpejt, si futbollist Neville Dede ka qenë një nga mbrojtët më të mirë, jo vetëm të kampionatit, por të historisë të kampionateve shqiptare, sepse duhet edhe t'i përmendim disa gjëra, sepse unë kam ndjekur, kam qenë moshë më e re, por ka qenë nga ato qendrëmbrojtësa modern të kohëve kur ai ka luajtur futboll. Ndërsa nga ana tjetër si trajner, eksperjenca ime personale me Neville Deden ishte në ato ka qenë edhe në një farë mënyrë një fjali, unë nuk do ta harroj edhe nuk e harrova kurrë gjatë karrierës time që Neville na thonte që si stërvitemi, ashtu do të luajmë ndeshje. Kjo më ka shoqëruar gjatë gjithë kohës që unë stërvitesha njësoj dhe mendoja ndeshjen e fundjavës. Pa diskutim, mendoj që do bëj një karrierë shumë mirë si trajner dhe unë i uroj gjithë sukseset. Kurse nga ana tjetër tek skuadra e Dinamos do kisha preferuar që drejtuesit ta vazhdonin me Neville Deden për arsye se me këtë trajner u krijua skuadra në ver, me këtë trajner ishin vendet e para në tabelën e klasifikimit deri në këto momente, kampionati ka dhe ndeshje të tjera dhe mendoj që e mira do ishte që të ishe duruar dhe të kishe vazhduar me problemi me trajnerin tjetër. Nuk është se u largua nga Dinamo dhe mbylli. Jo, nuk e thash, u thash do ketë karrierë, pa diskutim. Është karrierën e ka përpara, kështu që nuk ka puna e trajnerit çu është nuk vin rezultate, do ndrohet, do shkojnë në një vend tjetër, mund të ecin siç i ecën vjet me Erzenin që doli në kategori, kështu që ne i urojmë vetëm suksese, por ajo që dua t'i them është vetëm ngushëllime për humbjen e njeriu të ti të dashur. Falënderit të ti, sepse unë jam rritur me, jemi afër me shpi dhe e njof Nevilin që fëmi,
pavarësisht se un jam pak më më i madh, por që qyri i vogël kishte dëshirën, kishte atë unin e tij të mirë, ë, për t'u bërë dikush, ashtu siç u bë dhe vazhdon. Bravo i qof. Që të vazhdoj pak logjikën e Andit, është vërtet edhe mundohem Andi vetëm se e kam rregulluar pak më e kam zbukuruar pak atë shpreh. Nuk kemi makineri që shtypim butonin dhe ndizemi në momentin që fillon ndeshja. Pra duhet ta jetojmë gjithë javën edhe ta përcjellim të tillë. Është e vërtet që durimi në Shqipëri është i pakët, sepse njerëzit që investojnë duan ta përkthejnë shpejt në sukses. Dhe e drejta i takon atyre sepse ata investojnë. Por në fund fare ajo që përmend të përsëri, koha është përcaktuar më i mirë i vlerësimit të punës një trajneri apo një staf. Jam i bindur për punën që kanë bërë, jam krenar për punën që kanë bërë, përveç ndeshmërisë profesionalitetit tim edhe të stafit që nuk drejtove. Aty ka element shumë mirë dhe talentuar, si të ri për edhe letar me eksperiencë. Kabinat ka akoma gjatë, unë dje për shumë Dinamo u kthye tek Fitore, të regon që skuadra aty dhe rësë, jo pashkak nuk për e rërë një kur thash, ndoshta nuk isha trajneri i duhur për drejtuar dy përballë si Borrelli edhe Berat. Por në fund fare janë eksperienca dhe kjo është një lojë. Futbolli është një lojë ku ka shumë aktorë brenda. Janë presidentët, janë tifozët, janë lojtarët, janë tifozët përsëri që na rrethojnë gjithandej, por pse thash tifozët? Se janë ca tifozë nëpër tavolina që rrethojnë presidentët tan, është administrata, janë arbitrat dhe shumë elementë tjerë. Pra gjitha këto duhet të jesh lojtar shumë i fortë, në momentet e caktuara shfaqesh me fytyrën që duhet për situatën e dur, se ka momente që ti je po me tjetër fytyrë që të po. Jo të gjithë na duan e vil, kështu që vazhdo për para edhe mos shif më bravo. Ke shumë drejt Ledio, se vetëm Zotin e duhet gjithë, po të kur gjithë është problem, pas në të bërra mene pëse më duhet gjithë. Gjithë si në vil për të ngacmuar pak, ndoshta po të ktheheshit në kohë, do pendoheshit që e latë Erzenin duke parë ecurin e Shijakasve në superiore? Nuk e dhe çështje që duhet ta jetoja në ato moment. Besoj që atje u ndrua ka dhe gjithë skuadra. Mu më ofrua jo punë të jemi sinqerë që nga donatorë që kanë që në tje për dhe nga kryetare për shkisë. Mendova që me Dinamo më bëjë dhe qëka të mirë. Unë prapë jam krenar për punën që kam bërë të Dinamo, besoj që kam bërë punë të mirë. Jam i bindur për. Mirë, ne durojmë suksese në vazhdim, të shojmë se jo një aventur shpejt e re në një pakete dhe shkuadre. Po përshka derbi, përshka për nesër, nuk e pyre. Po sigurisht, ishte thjesht turim, Ledio, së mund të alëm dedin. Nuk mund të alëm dedin pa folur për derbin. Kjo ishte në aspektin personal. Tani futemi tek emocionet e Partizanit dhe Tiranës. Ma e pëti dede me ndimin e parë, çfarë presim nga kjo ndeshje, nuk është se skuadrat vinë në momentin e tyre më të mirë, a? Jo, është e vërtet, është trendi këti sezoni që skuadrat nuk kalojnë këtë kohë në momentet mirë. Por unë do të thoja një, ndoshta Andi e ka menduar dhe Ledio gjithashtu, po edhe ju. Është e vendi më i madh i futbollit shqiptar pas ekipit kombëtar, dhe kjo është kënaqësi, dhe gjithë njerëzit duhet ta thonë këtë gojë, ose sa mirë, por erdhi derbi Tirana Partizani dhe tikim ta shijojmë. Është kulmi i futbollit shqiptar. Dhe ju që e transmetoni duhet të jeni shumë krenar. Absolutisht. Patjetër, Neville, për sa i përket, un kam një kuriozitet faktikisht, edhe jam bën pak nostalgjik herë pas here. Ju keni dalë shpesh herë kampion me skuadrën e Tiranës, por keni dalë dhe një herë kampion në 2006-ën me Elbasanin. Kush trofet ka pëlqyer ose kush ka domethënë ai më i bukur që ke shijuar? Ai në Elbasan apo këto me Tiranë? Andi, janë dy gjëra që ti më sinqert, pyetja është shumë e goditur, po shtëpia jote është Tirana, nuk po flas për veten. Shtëpia ime është Tirana, dhe në momentin që Tirana më ka dhënë këtë emër më rriti, fati më i madh që unë kam qenë pjesë e Tiranës që kam këtë emër apo këtë arritje që kam në sport apo në futboll. Ndërsa pastaj që shjem i fortë ishte në Elbasan, aty kuptova realisht se Tirana kishte rrit një personalitet madh futbollit shqiptar, siç komplimentet që ti më bëre më parë. Pra, janë dy eksperiencë e kam ndier shumë sepse ka qenë fitosh një kampionat me Elbasanin. Ndoshtë të barazohet me 5 apo 10 me Tironën. Unë i arrita të dyja edhe 8 Tironën dhe 1 me Elbasanin. Besoj që
Është përgjigje korrekte që të thash. Nuk mundova të të shmang. Ledja, më ngacmo më pak, ha? Mi kujtot diçka nga derbi Nevilit. Jo, Nevili është i vogël nga se më mund nuk besoj se kemi luajtur. A Nevil? Bash. Jo, kur ka ardhur në fund unë kisha larguar. Bravo, që nuk e di, ka qenë nga ato lojtarë që i vogël kishte dëshirën, no? e shija ke lagja që kalonte me çantën e Tiranës edhe bënte kashillik sepse unë isha në Partizan, kështu që do të kam përpadash. Jo, se e thash për ngacmim, kështu që pa diskutim që Nevili ka lënë vulën e vet në futbollin shqiptar, aq më tepër ti jesh kapiteni i Tiranës është diçka fantastike. Por që derbe tash gjithmonë janë derbe dhe ne gjithmonë me njëri tjetrin pavarësisht se po nga një thumbe e hedhim kështu me ngacmime, kështu që Nevili ka luajtur edhe në Partizan. Ja. Po një vit po. Një vit po. Kështu që e seri. Një vit po dhe i ka marrë dy derbe, i ka fituar Tirana. Mos ja thuj Albanit, Alban Berishës atë se. E di ai di ka informacion. Ka fillu rri shumë ata Dinamos për ne dhe bosi puna. Ka informacion shumë mall. Jo, realisht derbi. T'jap një mendim ju për vendjes, me që kam fatin t'jam pranjurës të njërë dhe për flasë. Po, sigurisht. Jo, shoh për shumë që Tirana në ka tregu këtë sezon që ditë vuaj pak më shumë. Por edhe i kalon në gjërat më qetë me maturi. Po edhe Partizani, vjen të këtë derbi me dy element shumë të rëndësishëm në mendimin apo në analizën time. Ka një motiv ekstra për treguar që realisht vlen dhe filloj të besoj përsëri dhe të besimin tek lojtarët, pra lojtarët të besimin tek vetë tek grupi. Dhe ka dhe elementi surprizë, sepse për mua Tirana dhe Partizani kanë dy mesfushat më të kompozuara më mirë në kategorinë superiore. Sepse kanë numër të madh dhe lojtarë me shumë cilësi. Besoj që mesfushat do bëjë diferencë. Ndërsa elementet kryesorë që këto dyja janë këto, përpos gjithë pjesës tjetër, pastaj se mund të flasim edhe shablon. Mund të jetë ndeshje episodesh apo mund të jetë loj gabime, ka histori të ndryshme, po për jetimi këtij derbi është i tillë në gjykimin tim gjithmonë. Gjithashtu unë dua të kthej prap atë nostalgjikën për njerëzit që të shkojnë nesër të shohin derbin. Por kam një pyetje për ju Dede. Normalisht, në kohën tuaj ishte në Albanin, por Dabulla që luan në qendën mbrojtjes me ju, Sina nga e djatha, Lici, Tafaj, ose Ansi Agolli, Mesfush Patushi, Devi Muka, Prenga, pra lojtarë tjetë, Fortuzin, Sulm, Maira Lili, të më thonë, një Ardmema, djesë për atyre që nuk ja përmënda emrin, por një Tiranë me shumë emra, sidomos të dalë nga akademia, edhe nga akademia e Tiranës. Ndryshimi i asaj Tiranë atëherë, kur ju ishit një super skuadër, themi, me këtë Tiranë që është sot, cila është? E vërteta, përke një element shumë të rëndësishëm që është vlenë shumë për realitetet e futbollit shqiptar që gjithë fillojnë mendojnë dhe të analizojnë si të organizojnë klubet dhe si të punizojnë ekipet, dhe më thëmë, nga moshët të ekipet parë. E vërtet e kësa që ju thoni, janë element shumë të rëndësishëm, prejnë të është që ne këshim një ndjenjë, sepse këshim shumë vite dhe ishim familiarizuar, dhe dështimi vinte shumë rrallë në tila grupet. Mund vinte një në 3-4 sezone, por një dështim në 8-10 ndeshje. Ti e jetu dhe vetë atë kur jeni bërë një grup shumë i fortë që në 2009 më zgaboj dojnë të kampionë. Edhe ju vuajt atë qofë se të kujtohet, ishit ju para, pas e vazhdia, pas e dollet ju dhe në fund arritet në të fitonit në përbalin direkt. Pra, jetë gjatësia, koha, ajo që përmëndë dhe t'ishtë parë dhe unë e prekë ka pak për sërin, koha është elementi kërësorë për grupet shqiptarë. Sa më shumë kohë, grupet rrinë bashkë, atë e qdoj që bëtë me thjeshtë dhe interpretimit, për dhe ndjesia e ndeshjeve është më e mirë. Por, mos arrojmë që jetojmë në një kohë që grupet janë të brishta financiarisht dhe me zi presi sa të shesin lojtarë. Ndoshta kjo është elementi që nuk formohen shumë grupet. Por që të mendojmë për të prodhuar, kjo është më e vërteta përse për këtë futbollin shqiptar. Ne po nuk prodhuam, po menduam gjithkohon duhet marrim. Atë e që farë do nëzirim, se vetëm për të marrë dhe nuk nëzirë asgjë,
diçka nuk shkon, nuk ka balancë pastaj. Dhe cili është lideri i kësaj Tirana? Nuk e bën pyetje shumë, është e vështirë, është realisht shumë e vështirë. Që do të thotë Tirana nuk e ka një lider pra. Jo, Sport TV është po luan mirë dhe ka marrë për dorë në momentet e fundit, pasi është larguar Xhixha, po edhe në disa momente kur Xhixha ishte aty është Hasani. Po besoj që reparti mes fushës është solid. Dhe kushdo që lëviz. Imagjinoni që ka hik, është larguar, më falni për shpreh, është larguar një cilësi siç është Kallaku, që po rikthen Teutën në Shina dhe prapë kanë rikuperuar diçka aty mes fushës. Tregon që është lideri më i mirë i Tiranës, besoj është mes fushës Tiranë. Mhm. Ja t'ia bëjmë të njëjtën pyetje edhe Ledios. Kush është lideri te Partizani, Ledio? Po sigurisht është mirë. Duhet duhet të grupi. Ishte kohë tjetër, ishte kohë tjetër sepse kishte lojtar me personalitet. Dhe kur ke lojtar me personalitet, sigurisht edhe grupi bëhet më i fortë. Partizani ndoshta e ka grupin pak më të brish sepse ka lojtar më të ri, edhe ato dy pikat forta që kishte ndoshta Skuka dhe Bitri janë larguar dhe duhen mbuluar, por që besoj mbrojtja nuk është në atë lartësi që duhet, mbrojtja e Partizanit. Aty besoj që është pika e dobët e saj, ndërsa mes fusha dhe Sulmi i kanë kualitetet për të bërë diçka. Kështu që nesër sigurisht që është një ndeshje derbi që mezi e presim gjithë, por që për të treguar dhe ekipet forcën e tyre reale. Fitova pak kohë dhe ndoshta mund të gjeni. Mes fushës ke Tirana është Aleksi, besoj lideri i duhur i moment. Nëse tek Partizani Sporti bish me rendimentin që po jep është maton, do po ndoshta lideri shpitror duhet të Delush. Doja ta thoja, po Telushi nga që nuk është aktivizuar shumë dhe por i kthehet në qendër të mbrojtjes sepse është një boshllëk i madh. Prandaj një mesfushor mund të luajë në mbrojtje, kurse një mbrojtës nuk mund të luajë në mesfushor. Kështu që është një dallim i madh, pavarësisht që Telushi i ka cilësitë për ta mbuluar atë vend, por jo emergjencë. Por nuk është mbrojtës. Kështu që besoj Partizani do ketë pak vështirësi në pjesën e mbrojtjes, në repartin e mbrojtjes. Unë nuk e bëja asnjëherë pyetjen se sa del rezultati i kësaj ndeshjes, po këtëherë po e bëj, me që është derbi. Të tre duat një epi një rezultat. Fiton Tirana. Andi thot fiton Tirana, unë të ljore Partizani, të shi ju ngell juve të flisë. Po ju një s'kemi fora, koma. Tani, po rezultatin letë ju sa me ndonë? Rezultatin, sigurisht. E the njërë, 2-0. Po pra, e ke thënë, te kuici me Gent Huçën, 2-0 ke thënë. Vazhdo të pra, që ndrosh apo të... Oke, po të janë? Unë mendoj që derbet janë të luftuara deri në sekondat e fundit, dhe duke parë që në derbin e pare fitoi Tirana, derbin e dy fitoi Partizani, duke parë e curin e dyja skuadrave, duke parë që të dyja skuadrat kanë shumë nevoj për këtë derbi, një farë mënyrë, derbi është edhe si një formë revanshi, mendoj që është një ndeshje barazimi nesër. 1-1, pa gola? Ndoshta 2-2. Oke, wow. Të shohim plot 4 gola në derbi. Ne shpresojmë të ndodhi kështu. Për ju, Dede? E para do kërkoj një favor nga ju, me që unë jam i ftuar në derbi, më thonjë se nuk jam i ftuar. Nuk bëjmë bëjmë shtimë. Sigur që Bastet Qeveria Shqiptare i ka heqë për momente nuk janë akoma. Dhe po të tash për shikimin. Po unë them fiton mes fusha. Ky parë, domethënë kjo thënë është pak është e dy kashme, por nga dy ka, po mes fusha do luajmë mirë, ata do fitojnë ndeshjen. Ndjes nëse nuk ka pak shikim drejt. Ju falenderoj për ftesën që më bëni kisha pjesë. Edhe një të fundit, Dede, një këshill që doja jepni të Tiranës para derbit. Temi sinqert, Shej ka fituar më shumë se unë tek Tirana si trajner. Dhe besoj do bëj zgjedhjen e duhur dhe do marrë në mënyrë të duhur atë ndeshje. Ose edhe një këshill për lojtarët. Do të një vit dhe nuk flas dot për Partizan. Ose edhe një këshill për lojtarët, ë? Si
si një ish. Unë duaj që ta përjetojnë me guxim derbin edhe ta luajnë për ta fituar dhe mos ta luajnë për mos e humbë. Mirë Dede, të falenderojmë që ishe pjesë e tim. Ishte kënaqësi. Përshëndetje të mirë gjithë miqtë. Përshëndetje. Sukses. Përshëndetje. Faleminderit. Faleminderit. Pra një derbi spektakolar pritet, gjithsesi ne do të bëjmë një thirrje edhe tifozëve që të shkojnë në stadium 90 minuta para. Ato janë më të rëndësishme, në fund fare. Në mënyrë që mos krijohet rrëmuj dhe të gjitha problemet. Unë besoj që s'ka nevojë fare të bësh kështu sepse tifozët kanë dëshirë të shohin. Gjithsesi ne kemi për detyrë që pse jo t'ua bëjmë një thirrje. Kemi dëshirë, po ne duam një stadium të mbushur. 22500, aq sa është kapaciteti, nëse është e mundur, le të mbushet plot sepse është ndeshja kryesore e kampionatit shqiptar, pa i heq meritat dhe ndeshje të tjera, siç tha dhe Shenzoj, që në farë mënyrë ishte si një kritikë, por ne nuk e harrojmë kurrë sepse ne analizojmë dhe promovojmë pa diskutim çdo futbollist që e meriton dhe tregon fushën e lojës, patjetër do ketë gjithë vëmendjen tonë. Por derbi është ndeshja kryesore dhe për këtë arsye ne shpresojmë shumë që në fushën e lojës të ketë fair play, në fushën e lojës të ketë spektakël nga dyja skuadrat dhe fund fare fitoft më i miri, por unë mendova që del 2-2. Pavarësisht se nuk jam i mirë në rezultate sepse në jetën time nuk kam luajtur kur baste. Sa gjë e mirë kjo. Mirë, e the Andi nuk i harroj mas të tjera, kështu që shohim pak edhe tabelën për edhe sfidat e tjera, padyshim që vëmendjen e pranojmë apo jo e merr derbi, por sigurisht edhe sfidat e tjera janë vërtet decisive, është Laçi Kuksi, Teuta Vllaznia. Pra në orën 13 dhe në orën 16 për të shkuar më pas tek derbi. Më jep një koment Ledio edhe për këto dy sfida? Laçi Kuksi është një sfidë e rëndësishme për të dyja ekipet. Qoftë për Laçin, qoftë për Kuksin. Edhe Teuta Vllaznia për ecurinë pozitive që Teuta ka, por edhe Vllaznia për të ngjitur dhe për t'u ofruar krejt për mos ndëtur në vend. Kështu që besoj që janë ndeshje decizive për ekipet. Luhet vendi për titullin Andi dhe për Europën nesër. Që të t'javim hakën, si thon, të gjithave skuadrave, sepse ne në fund fare për këtë punë jemi këtu. Laçi Kuksi mendoj që është një sfidë shumë delikate për të dyja skuadrat, duke parë ecurinë e mirë, sidomos në lojë të Kuksit, por edhe Laçi ka treguar që në fushën e saj luan mirë. Ka përbërë është një skuadër që realisht mua m'pëlqen, sidomos në mesin e fushës. Me Ujkajn, por dhe Manelari, gjithashtu këtë 10-in akoma nuk po e zgjidh Gendmezani ashtu si do donte. Pra shpeshherë kemi par futbollistë të ndryshëm, Spahiun, kemi par mbas shkurtaj po flas, ka pas ndryshime. Pra ky lojtari që nuk po e gjen akoma Laçi që të bëj komplet atë gjetjen e puzzle-it, formimin e puzzle-it, kjo skuadër të marrë rezultate të rëndësishme. Ndërsa për Kuksin unë e them që me ardhin e trajnerit Ramana Laçi, Kuksi ka gjetur stabilitet në lojë, për stabilitet dhe në rezultate. Ka bërë ndeshje shumë të mira në fushën e saj kur ka marrë pikët, është treguar një skuadër shpije, por ka pasur vështirësinë të bëhet e hapin cilësor që të fitojë ose të barazoj jashtë fushës së saj. Kjo është një problematik, duke parë që javët po ikin një nga një, drejtuesit e klubit Kuksit kërkojnë kupat e Evropës nëpërmjet kampionatit. Nëse realisht Kuksi do të shkojë në ato pozita, duhet fitojë dhe ndeshje të rëndësishme jashtë fushë. Ndërsa për sa i përket Teuta Vllaznia, ecuria e Teutës gjithë tani më ne e dimë, trajneri Martini është trajneri më i mirë i muajit shkurt, gjithashtu lojtari më i mirë i muajit shkurt është Pano Qirko, me plot merit. Dy antar Teutës, ecuria e Teutës është e jashtëzakonshme në 11 ndeshje që Edi Martini është kryer Teutës, janë 23 pikë plota, pra më shumë se 2.3 pikë për ndeshje, është një skuadër që kërkon vazhdimësinë duke parë që motorrat janë ndezur të pestë. Ndërsa skuadra e Vllaznis fitoi me Partizanin në kup, por realisht nuk bëri një figurë të mirë me Kastriotin në javën e fundit, sepse në futboll prandaj ka që i bukur futbolli, sepse ka një dinamikë të jashtëzakonshme që ndeshjet kalojnë, harrohen, por ne jemi këtu që tregojmë ato pjesët tona dhe mendoj që do të jetë një ndeshje për sa i përket organikës edhe për sa i përket futbollistave që na kanë treguar deri në këtë moment në fushën e lojës, mendoj që do jetë një ndeshje shumë e bukur e gjitha për tu shijuar. Ndërkohë Ledio hedhim pak një sy edhe kategorisë së parë. Tani ne flasim për Abisnet Superiore, për kategorinë e parë nuk harrojmë asnjë sepse dhe aty ka ndeshje vërtet të bukura. Korabi fitoi.
ndaj Besës 1-0, Luzi 0-0 me Turbinën, Napolonia 1-0 ndaj Tërbunit, Beslidhja u në Shtëpi 0-4 ndaj Dinamos, Tomori 2-1 me Orikun, Barazimi Djeshëm i Skënderbeut dhe çoi përsërim në vend tretë. Pra është ajo lëvizja ndërmjet flamurtarit Dinamos. Po shohim tabelën e klasifikimit. Me që kemi kohë, un pash ndeshjen midis Skënderbeut dhe Burrelit. Burrel. Nëse shikon, ishte vetëm një skuadër që luante dhe kjo ishte skuadra e Burrelit. Burrel. Kishte raste pa të pafundme dhe pjesën e parë me dy shtylla, pra, domethënë e dominoi skuadrën që pretendon që të ndëngjiten kategorinë superiore. Mendoj që sa e fortë që trajneri Grozdenović duhet me patjetër duhet të mobilizojë skuadrën, ta vendosi. E di shumë mirë që ekipet e vogla mobilizohen shumë më tepër me kundër të mëdha. Kështu që patjetër duke luajtur Burrelin, sepse pam edhe diet Dinamon që fitoi 0-4 me Beslidhjen. Kështu që unë besoj që ekipet e vogla gjithmonë japin diçka më tepër me ekipet e mëdha. Flamurtar, ajo Skënderbeu, sigurisht që u mbrojt mirë, ndoshta edhe mund të kishte shënuar, por që ishte një ndeshje e cila me aq sa unë pash, Burrelli dominoi paktën në pjesën e parë, në raste, në shtylla, kështu që ishte një ndeshje e mirë për të. Lutem fol pak për flamurtarin, mos harro. Flamurtari më ka pëlqyer. Aq sa e kam parë, më ka pëlqyer. Ka lojtar ato brazilian, por edhe mënyra se si ai zgjidh ndeshjet, sigurisht që është në vend parë. Unë do doja që flamurtari. Pak ka Dinamo me Skënderbeu. Po, pra, Dinamo me fitimin po. Me fitimin e ndeshjes dje, Dinamo kaloi se ishte në vend tretë. Kështu që barazimi i Skënderbeut është pothuajse i njëjtë me Dinamo. Unë besoj që janë këto tre ekipe që do luftojnë deri në fund për ka diçka të veçantë duke parë ndeshje drejt për drejt, me datë 18, pra javën tjetër ose mas 2 javësh më sakt, përpara kombëtares luan në Vlorë Flamurtari Dinamo. Është një ndeshje shumë përcaktuese për të tre këto skuadra, duke parë dhe ecurin që duhet ta kenë vazhdimsi, sepse me këtë skemë që është kategoria e parë që katër skuadra zbresin në kategorinë e dytë, do ketë problematik deri në javën e fundit. Në javën e fundit Dinamo shkon, mos gaboj, shkon në Luz dhe do jetë ka disa, domethënë janë disa ndeshje dhe kategoria e parë është bërë me të vërtet shumë interesante për tu parë dhe merit kryesore ka pa diskutim edhe Oversport. Tani gje pak Andi, me çfarë mbyllim folderin? Folderin me Serina, patjetër. Me Serina. Pra është luajtur ndeshja mes Spezias dhe Veronës, si ka përfunduar 0-0. Në këtë moment luhet minuta e 56 në sfidën mes Sampdorias dhe Salernitanës, edhe këtu ndeshja është ende në barazim. Ndërkohë, më vonë orën 18 Inter Lecce dhe në mbrëmje është një sfidë e bukur me 20:45 Roma Juventus. Leti, ta marrëm fjalën të lutem vetëm 5 sekonda. Kjo këndje sepse ti e di që unë letim gjithmonë. Patjetër. Pa diskutim, ju tha të mbyllim folderin. Kjo është një batutë e Ledio Panos, që unë e përdor shpesh sepse është miku im edhe nuk më merr për ters. Por nga ana tjetër, duke parë që Oversport tani më ka Serie A, një kampionat që ne jemi rrit me këtë kampionat dhe është i gjithë për të shijuar, duke parë një Napoli që është futur dhe skuadra tjera që e ndjekin, është derbi Milanos. Ka pra është një... Dhe derbin e Spanjës. Por nuk deshna të harroj, po, nuk deshna të harroj, pra ndaj që u hap një folder i ri, pam në Siaf, në komentin e drejtorit Alban Gjani, ne pam Real Madrid Barcelona, që në knaqit, them drejtën, kisha ko që nuk e shikoj e derbin, sa po erdi në Oversport, unë fillova direkt të shikoj. Dhe ishte një ndeshje shumë e bukura, me mjaft emocionuese. Patjetër. Ledio, ma thuaj një diçka për Roma Juventus, sfidë shumë e bukur. Allegri po përba Mourinho. Mungesa më e madhe unë besoj që do jetë Mourinho. Sepse ai i jep diçka edhe derbeve edhe të thash në emisionin e fundit që kishe qenë Lidio Pano kur folën për Mourinho, kishe qenë Lidio Pano sepse ky e jep. Jo, mos më ka pëlqyer në herë. Jo, s'i rikthyer Mourinho, kështu që të them drejtë, mos më ka pëlqyer në herë si trajner. Sigurisht ke Interi me atë mënyrën e titull të luajturit, por që është nga trajnerët më të mirë, duhet të heqim kapelen. Pavarësisht, mua më pëlqen Ancelotti, më pëlqen Guardiola, Klopp, pra janë ata që luajnë bukur futboll. Megjithatë, një ndeshje e rëndësishme për Juventus i besojmë, por edhe për Roma. Roma unë besoj që ka një ekip të ri, ka një ekip të ri që është në zhvillim. Ndërsa Juventusi është për të përmbushur atë
emrin e tij për të ngjitur në tabel mbas atij dënimi që mori, kështu që është një ndeshje e rëndësishme. Mirë, pra e mbyllim këtu me Juventusin dhe me Romën. Ju falenderoj shumë Andi Lila dhe Ledio Pano, ndërkohë që nesër unë do të jem këtu dhe ju do të jeni do të shihoni më nga afër derbin, ëh. Besoj do të dëgjohemi nga Air Albania. Kështu që shijojeni? Realisht na vjen shumë keq sepse si shijohet në stadium, pa diskutim, por edhe në Oversport shijohet shumë mirë. Shumë mirë. Patjetër. Dhe mos harroni që për çdo lajm dhe çdo informacion ju mund të klikoni në news.oversport.tv. Aty mund gjeni lajmet më të fundit, pra ja ku janë edhe deklaratat e trajnerëve, nëse ju nuk keni mundur që t'i dëgjoni, mund të lexoni aty të përmbledhura pra të gjitha informacionet, kampionati shqiptar, Serie A dhe çdo informacion nga çdo sport tjetër e gjeni në news.oversport.tv, por gjithashtu pa harruar edhe mediat sociale. Në Instagram do të ndiqni dhe do të shihni gjëra mjaft të bukura, interesante, golat në koreale, statistika, video fani, formacioni javës nga Andi Lila, lojtari muaj, trajneri muaj, të përmbledhur aty, gjëra shumë të bukura, kështu që klikoni në news.oversport.tv për rrjetet sociale, si në Instagram, në TikTok, ashtu edhe në Facebook. Ndërkohë, në përfundim të Tibogolit, ju do të keni mundësi që të ndiqni edhe përmbledhjet e golave. Unë falenderoj si gjithmonë edhe Kojnin që u kujdes për veshjen time, ndërsa do të shihemi nesër në orën 15:00. Deri atëherë, kalofshi bukur.